Rikthehemi në transmetim të drejt për drejt, nderuar teleshikues, ju prezantojmë panelin, të cilin anoncuam edhe pak më parë. Me mua është Kastriot Islami, deputet. Përshëndetje, mirë se erdhët zoti Islami, një njohës shumë i mirë i formulës zgjedhore në mënyrë të veçantë. Çlirim Gjata, ish kryetari i KQZ-s, mirëmbrëma zoti Gjata, faleminderit që jeni me mua. Lirian Celibashi, ish kryetari i KQZ-s, mirëmbrëma, faleminderit. Arben Malaj, rektor i Universitetit Luaranse, mirëmbrëma zoti Malaj, faleminderit që jeni me mua. Mirëmbrëma dhe faleminderit. Si thash edhe pak më parë, po ju rifreskoj në këtë pjesë të dytë, do të flasim për shifra, do të flasim për vota, do të bëjmë kalkulime dhe projekcione e gjithashtu. Do të analizojmë votën, duke u nisur sigurisht nga votat e 2013-s, pasi është hende herët për të folur për sondazhe të qarta dhe të sakta, të paktën deri në këtë moment që po flasim. Sot kemi një realitet tjetër nga 2013, sidoqoftë, pasi në atë kohë partitë garuan në koalicione, por ajo që do të bëjmë ne është do të improvizojmë dhe do të themi me pak fjalë, do të transkriptojmë, le ta quajmë kështu, do të transportojmë situatën e 2013-s, njësoj sikur partitë të kishin garuar vetëm. Pra, do të marrim në analizë pikërisht votën që në 2013 qytetarët shqiptar i dhanë partive në mënyrë të veçantë dhe jo koalicioneve, edhe pse më pas garuan në koalicione. Dhe më pas do të diskutojmë këtu se sa realisht i afrohet ky lloj projekcioni votës së 25 qershorit, sa mundësi ka që këto rezultate të jenë të përafërta, sa vota do t'i duhen një partie apo një tjetër për të fituar një mandat apo për të lënë një mandat. Dhe për këtë do më ndihmoj sigurisht të gjithë paneli i sotëm dhe të doja ta filloja me zotin Islami, që e njoh edhe kaq mirë formulën zgjedhore dhe do doja ta nisja pikërisht nga formula apo një pyetje. Formula duket sikur është shumë e vështirë për të kuptuar. Të paktën nga publiku i gjerë, por edhe jo vetëm, ka patur edhe politikanë që kam takuar që nuk e kishin shumë të qartë se si kalkulohej vota. Ju keni marrë pjesë edhe në hartimin, keni qenë ndër ideatorët e kësaj formule, mund ta quajmë kështu apo jo? Është realisht kaq e vështirë? Në radhë parë, ky është një sistem proporcional, rajonal, i cili është i ngjashëm me sistemin spanjoll, pra nuk ka në shpike në këtë, domethënë edhe mënyra e shpërndarjes mandateve, sepse një sistem çfarë ka? Ka sistemin që është proporcional, të themi, e dyta ka të bëjë me lidhjen e votave me mandatet, është formula matematike, dhe ka dhe pragun. Pastaj ka dhe çështjen e listave, do jenë listat hapura, të mbyllura e kështu me radhë. Në rastin konkret bëhet fjalë për formulën matematike. Dallimi nga sistemi spanjoll është se në rastin shqiptar është pranuar konkurimi me koalicione të përbëra. Çfarë do të thonë me koalicione të përbëra? Pra, një grupim politik që paraqitet në formën e një subjekti elektoral ka brenda përbërëse. Dhe votuesit votojnë edhe për partitë brenda. Atëherë shtrohet problemi si do të ndahen mandatet midis koalicioneve dhe pastaj shtrohet pyetja e dytë, si do ndahen mandatet brenda koalicionit. Dhe këtë ka dy formula. Njëra është formula e Deondit, në përgjithësi formula e Deondit, që është shumë e thjeshtë, pra çfarë ndodh me Deondin? Renditen partitë sipas masisë së votave në krahun e majt, për shumë koalicioni i parë, i dytë, i tretë me radhë, dhe në sipër vendosen koeficientët 1, 2, 3, 4, 5, 6, numrat mandateve që ai i qark? Jo, numrat rëndor natyral quhen, për shembull në rastin konkret kemi Fierin për shembull në ekran. E ta shpjegojmë konkretisht. Domethënë në krahun e majt janë partitë, votat e partive PS, PD, LSI, PDU, ku janë 89.637, 46.327, 19.600 shumë radhë. Kurse sipër janë koeficientët. Dhe të gjitha votat e këtyre partive pjesëtohen me këto koeficient. Dhe pastaj renditen sipas madhësisë. Dhe në qoftë se Fieri ka 16 mandate, 16 numrat më të mëdha marrin mandate. Dhe konkretisht në rastin e 2013-s, këtu duhet të hap një parantezë, është bërë një supozim që nuk janë paraqitur domethënë meqense në këto zgjedhje nuk ka koalicione, por ka parti politike që konkurrojnë, pra subjektet elektorale janë baraz me parti politike, pra nuk janë koalicione dhe brenda koalicione parti, atëherë çfarë kemi bërë, i vetmi supozim që është bërë është që janë marrë votat e partive politike sipas KQZ-s në 2013 dhe janë rënditur. Dhe janë shpërndar mandatet sikur këto të kishin konkurruar si parti politike. Natyrisht ky është një supozim. Sigurisht. Dhe duhet kemi parasysh që sjellja e elektoratit nuk është e njëjtë kur ti je
në një koalicion apo kur ti je si parti politike në vete, dhe e dyta, duhet të kemi parasysh që kur përcaktohen rregullat e lojës, pra je parti ose koalicion, strategjia elektorale është e ndryshme. Për shembull, në rastin kur ti je në koalicion, domethënë brenda koalicionit nuk ke konkurrencë, ose ke konkurrencë, po jo aq të madhe sa që ke kur jashtë koalicionit, kështu me radhë. Pra që mund të themi do kemi një votë ndryshme në 2017, por ne do të bazohemi. Pra ky është supozimi, pra ky është le të themi supozimi që bëjmë ne dhe llogaritë bëhen mbi bazë të supozimit, dhe unë mendoj që kjo më tepër do shërbej, si thua, për ditën e diel, ditën e hënë, për të parë se si do llogariten mandatet. Për ju një ide paraprake, po se si kalkulohet. Për t'i mbajtur, si thua, shikuesit në vëmendje se si do ndaheshin votat sikur të ishin parti. Pra ditën e diel në darkë ose ditën e hënë në mëngjes do kemi shifra tjera për tabelën e Fierit dhe natyrisht do paraqitet në këtë formë. Po ja, ta fillojmë nga Fieri. Tani çfarë ndodh në rastin e Fierit për shembull? Është marrë dhe shpjestuar votat e PS-s me 1, me 2, me kështu me radhë. Dhe me ngjyrë të berdhë, domethënë me shkronja me ngjyrë të kuqe, janë 9 mandatet që marrin sepse janë 9 shifrat më të mëdha po të merren me radhë. Konkretisht për shembull, shifra e parë më e madhe është 89,637. Shifra e dytë më e madhe është e PD-s 46,347. Pastaj shifra e tretë më e madhe është 44,819. E Partisë Socialiste. Kështu ndahen mandatet pra. Kështu ndahen mandatet. Kemi ndarë mandatet deri tani. Mandatin e parë, të dytë, të tretë. Dhe kështu me radhë. Dhe çfarë ndodh, domethënë po të shikojmë me vëmendje në 2013 sipas koalicioneve është ajo tabela në fund, janë 9, 4, 2, 1 janë ndarë 16 mandatet. Kurse po të bëhet sipas të sotmesh, sipas partive, ndryshon, për shembull PD-ja rritet me një mandat. Pra nga 4 kalon 5 dhe mandati i ikën PD-jus nga 1 bëhet 0. Po të kishin konkuruar sipas partive, domethënë PD-juja do kishte marrë 0 mandate me këto vota që janë, me fjalë, kurse PD-ja do kishte kaluar nga 4 në 5, ndërkohë që PS dhe LSI mbeten të pandryshuara, po të ishte domethënë kjo shpërndarje e votave për partitë e qartë. Pra jo brenda koalicioneve. Ka dhe 2 gjëra të vogla që mund thuhet. Këtu mund të shikojmë shumë kollaj se kush është mandati i fundit. Mandati i fundit, po ta shikojmë me vëmendje, është i 9-ti, i 5-ti dhe i 2-ti i LSI-s, i 2-ti i 5-ti i PD-s në këtë rast, pra si vota, është 9.269 dhe kjo është sasia më e vogël e votave që duhet për një mandat. Pra, kjo tabelë dhe tregon, domethënë, i fundit fare, tregon sa duhet për të marrë një mandat. Pra, sasia minimale e votave për një mandat. Dhe për Fierin është kaq, pra, 9.269 për rastin konkret të Fierit, është 9.269. Ka një formulë afërsisht matematike çfarë bëhet, domethënë, merren të gjitha ato parti që marrin mandate. Për shembull, nëse kanë marrë 3 parti mandate, PS, PD dhe LSI, se po ta shikojmë tjerat kanë marrë 0 në rastin e konkurimit ton, atëherë mblidhen këto vota dhe pjestohen për numrin 16+1 për 17 dhe ajo të jep afërsisht se sa vota duhen për një mandat. Pra, partitë politike të cilët normalisht duhet të kenë një njerëz që njeh aritmetik, s'ka nevojë të njohë matematik, domethënë mund të llogarisin edhe formulën domethënë e Dehondit me një Excel të thjeshtë, por mund të llogarisin edhe sasinë e votave që i duan për një mandat afërsisht për të bërë një llogaritje të përafërt se sa duan. Shpeshherë, domethënë, kjo nuk është e lehtë sepse duhet të dish pjesëmarrjen në votime, e dyta duhet të dish sa do marrë kundërshtarit, duhet të dish kush janë kundërshtarët kryesor, por nëse do bësh një supozim realist mbi bazën e sondazheve të brendshme, mund të arrish konkluzionin që LSI-s i duan 9.830, duan 19.677, pjesë për 2 9.839, pra që i merr 2 mandate. Pra, nëse do shkojë te treshi, dohet një shifër tjetër, me fjalë kështu me radhë. Pra mund të bëjë një vlerësim pak a shumë se sa kjo tabel me po vetëm një diçka për sqarim nëse është e mundur. Ai po themi i mandati 10 i pa marr i PS-s 8.964. I PS-s. I PS-s kemi 8.964 i 10-i. Po. Ai sipas formulës jemi në koalicione tani, jemi të jo, këtu janë me parti donë. E kuptoj, po duke marrë atë koalicioneve i ka kalu LSI-s që ka marrë të pestin? Kështu është ka qenë duket që te prica e votave që smerte mandat, partia e parë e madhe i kalonin partisë së dytë më të madhe në koalicion, po që se bënte mandat. Kjo ka ndodhur sepse nëse krahasojmë tani me 17-ën, tani nuk janë më, më kupton dhe do lëvizin shumë gjëra, po ti marrin vetëm to shifra, Unë mendoj që kjo tabel tregon që mandati i dytë i LSI-s 9.800
39 është shumë afër mandatit të 9 të PS-së, është 9.960, pra është si herës më i afërt. Dhe për pak vota, nëse do ta projektonim sot, do merrte mandatin e dytë LSI-ja. Jo, e ka marrë të dytin në 13-ën. Unë po them këtë. 9.839 vota, kurse ajo është 9.960. Po pra e ka marrë, edhe ajo e ka marrë 9 dhe kjo e ka marrë të dytin. Në 2013-ën është në fund llogaritjet 9520. Do të thënë e ka marrë. Është llogaritja që bëjmë ne sot. Në 2013-ën janë mandatet. Mandati i supozuar i marr. Jo, e zeza tani çfarë kanë bërë? Supozim e dyta është kjo tjetra. A mund ta marri PS-ja të 10-in? Po, ashtu. Dhe konkuron pra i 10 i PS-s, konkuron me të 5-in e PD-s dhe me të 2-in e LSI-s. Dhe me të parë. Të desha të. Pra, këto konkurojnë këto të treja. Tani, normalisht formula duhet qenë formulë e koeficientëve, nuk e shtron pyetjen çfarë bëhet me votat e mbetura. Në mënyrë indirekte, votat e mbetura ndahen midis të parëve. Po, të koalicioni, kur kemi koalicion. Jo, e para njëherë, votat e mbetura mund të ketë jashtë koalicioneve, por mund të ketë... Jo, brenda koalicionit. Votat e mbetura të partisë, ato 8.900 vota, i ka shkuar partisë e dytë koalicionit? Jo, nuk funksionon kështu. Nuk funksionon kështu. Pra ideja është kjo që edhe brenda koalicionit dhe jashtë koalicionit nuk ka rëndësi. Kur është jashtë koalicionit është me koalicione, kur është brenda koalicionit është me parti. Po parimi është ky. Votat që një parti nuk e merr mandat, ose votat e partive që s'marrin mandat, se ka edhe PDI-n e ka edhe parti tjera, këto rishpërndahen nga formula, po jo në mënyrë të dukshme, implicite, në mjet të parës, të dytës dhe të tretës, në të njëjtin raport dhe rrisin sasinë e votave o të përqindjeve të partive të parë. Të pricat e partive tjera të vogël, që nëse kanë qenë 30 sa parti koalicion. Po, rishpërndahen. Po kështu, pra, kjo këtë e kam, derisa të bëjnë një mandat. Po pra, do më thënë, në qoftë se nuk është se i kalojnë ato si votë. Mirë, nuk e diskutoj. Ribëhet formula dhe shkon të ai që ka bërë. Ate, se këto janë detaje, ndoshta edhe më shumë teknike. Në mënyrën më të thjeshtë. Dakor. Shkojnë diku, prandaj po them që shpërndarje. Tani, do më thënë, ç'a ndodh kjo gjë? Mos e qëndrojmë në detaje, po qëndrojmë te kolona, do të thotë. Tre parat përbëjnë 100% praktikisht. Të gjithë tjerat nuk. Po me që tre parat përbëjnë gjithë 100%, do të thotë që këto të tjerat janë poshtë rishpërndarje. Unë kisha logjikën, sa do ndikojnë bje fjala po ta marrin vetëm të ta, se nuk e dim tani se si do jetë të dielën. Po ne po themi, nuk e marr vetëm këtë. Sikur jemi këtë 13 ta eksportojmë, ta sjellim këtu tani në Shtat Media. Ideja kjo është. Sa do ndikojnë tani që s'janë më, s'ka më formulë rishpërndarje. Për shembull, ato 8.900 vota, tash që është tek i shkojnë kot PS-s, nuk i shkojnë kujt. Nuk rishpërndahen, nuk hyn në formulë. Mirë pra, prandaj është shtruar problemi aty dhe sa vota do i duheshin PS-s që ta merrte vetë mandatin, mos e lej LSI-n ta marrë ajo të dytin, ose sa i duhet LSI-s? Sa i duhet LSI-s ta mbajë, ose, domethënë kjo është pyetja që shtrohet dhe kjo është e parë që dhe Hondi aplikohet. Po, dhe këtu është bërë. Nuk kemi garë koalicione, apo jo? Dhe këtu është bërë për shembull, këtu është përgjigjur, domethënë pyetja 1 minutë. PS-ja ka qenë afër mandatit 10 dhe sa i duhet për t'ia marrë 5-in PD-s. I duhen 1000 vota, për shkak është e dyta, jo e para, e dyta i duhen 1019 vota që t'ia marri PS. Se problemi është shumë i komplikuar. Si do i marri këto votë? Do i marri nga partitë e tjera, do i marri direkt. Tu është bërë supozimi i thjeshtë, nëse ja merr votat PS-s dhe i merr për vete. Sepse është problemi shumë i komplikuar se ku do i marrësh votat. Se mundet të ndodhi që secila prej tyre të marri vota dhe ti nuk e di se sa do të jetë diferenca. Nuk është e po. Ti do në skemë që shpjegojmë do bësh supozime të thjeshta, nëse PD-ja, për shembull PS-ja ja merr PD-s votat, gjitha. I duan t'i marrë PD-s të kthej 1019 vota, t'i marrë për vete dhe t'ia heqë asaj dhe në këtë rast mandati i 5 i ikën PD-s dhe i shkon asaj, ose me LSI. Kjo është matematikë e pastër dhe shumë e vështirë për televizionistët që ta kuptojnë. Ndaj do doja që të ishim edhe më për kuptuar që nuk është e lehtë, domethënë, prandaj ka nevojë për njerëz që e marrin vesh formulën për të bërë llogari. Pikërisht, por ne po mundohem ndihmojmë televizionistët që të jenë përgatitur ditën e diel dhe ta kuptojnë disi këtë formulën kaq të vështirë që ju politikanët, nuk po them ju Islami, po ju politikanët keni krijuar për pikërisht për sistemin. Atëherë, ajo që po thoya është kjo. Jo, s'e kemi krijuar. Ky është një sistem, një nga sistemi. Është një nga, dakor, po atë vendoset që ta aplikoni. Dhe duke qenë një sistem, nuk është kaq shumë e rëndësishme kush e di shumë mirë se këta kompjuterat jepi të dhënat dhe të bëjmë projekcione pafund. Puna është cilësia të dhënave si realizohet. Dhe më shumë se sa për formulat, partitë politike do të fokusohen tek ajo që është thelbësore. Që një rritje e votave është
shumë më rëndësishme për ta dhënë mandate se sa thjesht disa kalkulime. Një rritje e votave, keni fjalë për përqindje në votime? Votë numerike sa më e madhe të jetë, del më e sigurt se çdo koeficient. Ja, kujtojmë pjesëmarrjen në përqindje në 2009 dhe 2013 në tabela 8 për t'i dhënë një ide dhe më pas do të vazhdojmë me këtë formulën e vështirë të Ondit se do ta shpjegojmë, do mundohemi të jemi të qartë sot. Ja, kjo është pjesëmarrja në përqindje në 2009 dhe 2013, e keni edhe përballë. 49.30 dhe 53.14 në... Është rritur me 3.8. Kjo është për ta debatuar se është nga fenomenet politike më të rëndësishme në gjitha vendet. Dakor, si mund të ndikojë kjo pastaj në formule, në rezultate etj. E para, unë them duhet ta diskutojmë si fenomen në zhvillimet politike të një vendi. Sepse zhgënjimet, rënia e pjesëmarrjes në votime ka ndikuar shumë pasaj në favorizimin e partive të vogla ose të qendrimeve jo. Po ta shikojmë, kemi patur një rritje në pjesëmarrje nga 2009-2013. Po ta shikojmë për shembull Bashkimi Evropian në 1970 filloi të zgjidhte deputetët e tij direkt nga votuesit. Dhe nga 72% arriti deri në 40%, kur në çdo zgjedhje të njëpasishme pjesëmarrja binte. Dhe tani ka filluar në kohë krize janë bërë më të ndërgjegjshëm. Dhe po shikojmë në votimet e fundit, në vendet evropiane shumë rëndësi ka pjesëmarrja. Dhe nëse pavarësisht nga ndikimi që ka arritja pjesëmarrjes në zgjedhje, kjo është mbi të gjitha pjesë e kulturës politike. Dhe të dhënat e fundit tregojnë që ka një zbehje të votuesve shqiptar. Dhe sa më e vogël të jetë pjesëmarrja, aq më e vogël është për mua do të thoshja kredibiliteti i fituesit, po dhe i politikës në tërësi, dhe aq më e lehtë është edhe manipulimi në vende ku dyshohet për zbatimin e sistemit zgjedhor. Dhe nëse do kishte një objektiv, se ne marrim shumë me gjëra tjera, që duhet të kishin partitë politike dhe shoqëria civile është të matej me këtë arrim, ne të ndërgjegjësojmë njerëzit tanë që vota e tyre është përgjegjësi. Po 53.14% nuk është një pjesëmarrje e keqe, apo jo, Celibashe? Relativisht është pjesëmarrje mirë. Përgjithsisht në vendet me demokraci, megjithëse në këto vitet e fundit ka ndryshuar në fakt, po në vende me demokraci të konsoliduar nuk është se ka ndonjë pjesëmarrje signifikative. Kjo ndoshta edhe për faktin që nuk mendoj që njerëzit atje janë të dizinteresuar për aspektet tjetës tyre, se besoj që ata janë më të ndërgjegjësuar për të kuptuar se çfarë roli duhet kenë edhe në qeverisjen e vendit, por ndoshta edhe besimi është më i madh tek qeveriset e institucionet, edhe mendojnë që nuk është se kontributi tyre do të ndryshojë në një gjë, qoftë për mirë, qoftë për keq, sepse ka një lloj stabiliteti që atje ekziston edhe. Është e vërtetë ajo çfarë tha zoti Malaj, që sot ka një qasje, sidomos në vendet e Bashkimit Evropian, ndryshe lidhur me pjesëmarrjen, ka një lloj sensibiliteti dhe duket që edhe në zgjedhjet e fundit ka një lloj reflektimi në lidhje me këtë qasje. Keni parashikim, po jo e hap një herë fjalën gjithë ato. Diçka të vogël do shtoj. Keni parashikim me qenë se jemi bashkë për 2017-ën? Është e vështirë se kjo është shfallxor në një lloj mënyre dhe nuk... Jo, sigurisht, është thjesht një frym, perceptim, si e ndjeni. Gjykuar nga pjesëmarrja në takimet elektorale duket që ka një lloj interesi të qytetarëve për të marrë pjesë në votime, por përgjithsisht dhe këto mitingjet elektorale janë një lloj kështu shfaqje e performance e subjekteve politike në garë. Dhe këtë vështirë të kuptosh se sa këto reflektojnë dëshirën e njerëzve për të marrë pjesë në votime. Malaj, çfarë do të shtoje? Do ta japim një. Jo, s'ka gjë. Autobusa shkojnë me gjithë ato ndodhin, Jo, lutem. Ajo që tha Qelibashi, është e vërtet që është dhe në vendet evropiane, po atje janë institucione funksionante. Ky është problemi i madh që kanë vendet në zhvillim. Por është dhe atje shumë kritike që jo se besojnë te institucionet, po dhe ata ka një lloj zgënjimi. Ka dy zontazhe të kohëve të fundit, njëri është bërë në vendet evropiane, sa jeni gati ju të votoni një lider që është jo demokratik, po ndryshon jetën tuaj të përditshme, dhe dhënat ishin shumë shqetësuese. Vendi i parë në Europë ishte Franca me 80% të votuesve, dhe një sondazh i fundit që është bërë lidhur me perceptimin e përgjithshëm që kanë qytetarët, që qeveritë kanë rënë pre elitave dhe punojnë vetëm për njerëzit e pasur dhe të pushtetshëm.
Dhe aty vëdhe më shqetësu se ishin sigurisht vëdhe si Meksika e këto, por ajo që ishte gjetje për cilët autorët ngrinë një lloj shqetësimi ishte që ky lloj perceptimi ishte edhe në vendet evropiane. Dhe vendime përqindje më të madhe shkon në 7% nga vendet evropiane, dhe vendime përqindje më të vogël që njerëzit ishin të kënaqur nga qeverisja e tyre dhe nuk kishin këtë perceptim. Ishte Suedia me 56%. Kështu që jetojmë në një situatë ekonomike, sociale pas krizës 2008 që ka rënë disa nga mitet, dhe kjo ka gryer kohezionin social dhe kjo pasaj dhe spostohet të votimet. Dhe risku më i madh është pjesëmarrja. Prandaj unë them që ne janë gjithë organizata, janë gjithë donator, ashtu si thuhet të ketë një target për diçka, duhet kishte një target edhe sa ne arrim ta nxjerrim qytetarin shqiptar të votojë. Aq më madh do të përgjegjësia. E qartë sa e beson klasën politike qytetari shqiptar. Mund ta rivendosi para. Edhe rrezikshme. Po. Mund ta rivendosi edhe një herë. Po. Lidhje me këtë që është hera parë nuk e di mas sa kohë është ose paktën me këtë sistem që nga 2008 që u vendos që hera parë që marrin pjesë në zgjedhje partit vetëm, pa koalicione. Kjo ka dhe anën e mirë, do thoja të vetën, sepse më në fund për herë të parë marrin vesh se sa peshon një parti, sa ka vota, sa është fuqia vetë elektorale se cilës parti, sepse koalicionet kanë atë anën e vetë mirë, para elektorale, për kanë atë pjesën e vetë fiktive, apo pa dashur të ashu hipokrite që skuptohet ore ku shkon, pra ne jo më kote diskutova dhe pak atë qëparë se si realizohen, si shpërndahen votat brenda koalicioneve. Edhe mirë është që të pakte një herë në 20 vjetë, të gjitha partitë dalin vetëm në zgjedhje, të marrë vesh elektorati sa peshon ta din, unë që qytetar që ja vote një parti, ta di sa kjo parti që unë po e votoj, sa ka pesh ka. Edhe mendoj që kjo është një shansi mirë. Pavarësisht se edhe kjo ka të vetat, për shembull Partia Demokratike është de facto një koalicion, por de jure është një parti, partia me emrin Partia Demokratike, pavarësisht se gjithë janë brenda asaj. Dhe ndërsa, pra dhe ngelet e djelin tani diskutohet shumë rëndësishme ajo çështja e pjesëmarrjes. Por mos harrojmë një gjë, ne nuk po gjejmë dot një formulë ose politika shqiptare, po gjetot një formulë se si të votojë emigracioni, sepse përqindjen e votimeve na ul emigracioni shumë. Listat e zgjedhjeve janë vinë direkt nga gjendet civile, po gjendet civile janë tërë me gjithë familjet, me gjithë emigrantë, me gjithë çfarë janë. Dhe nëse dalin diku, nuk e di tani se si kam ato shifrat, që ose dalin diku po themi kaq milion zgjedhës dhe përqindja 49, 53, ka qenë 46, nuk e di 2015, po ta keni, mund ta shohim se ka qenë pjesëmarrja, ndërsa po ta marrim të shkëputur vetëm pjesën shqiptare që 90% është shumë e lartë, gjithmonë kështu ka qenë. Domethënë, po ta marrim vetëm pjesën që banon në Shqipëri, mund të shkojmë mbi 70 po një herë. Është, por për shkak të emigracionit të madh që kemi neve, ulet bie, pra ka një lloj fiktiviteti. Jo, se është, po themi, një fiktivitet zyrtar ky, por është, dëbajnë të thojë papranueshëm, se duhet gjendur tani 27 vjet një formulë që migrantët votojnë, se janë edhe pjesa, profesor Arbeni, mund të ashtu, pjesa më ekonomike, ajo që mban ekonominë e këtij vendi. Praktikisht kjo përqindje tregon problemin, pastaj të çon përqindje ulet të ngresh shqetësimin, dhe një zgjidhje është që të çlirimi, duhet patjetër përfundimisht të japet një zgjidhje për lidhje me këtë. Patjetër. Prandaj që ta përfundoj këtë lidhje, sa do jetë kjo? Nuk e di, të shohim tani, është e pamundur, nuk e di, sondazhet gjithmonë kanë synuar sa vota për shembull në 1000 zgjedhës, sa shkojnë për një parti, sa shkojnë për një tjetër. Po nuk do merrem me sondazhet e publikuara. Jo, e kam fjalën, nuk ka një sondazh që të ketë bërë këtë sa do marrin pjesë në zgjedhje. Jo, të paktën deri tani të publikuar nivel shqetësues. Pavendosmëria për të marrë pjesë votimit pa. Numri i të pavendosur pastaj është shumë i lartë, është më të lartë. Po, do të them diçka për pjesëmarrjen. E para, kjo shifra 53/14 do të thotë që nga 100 votues që janë prezent në Shqipëri kanë marrë pjesë në votime 53/14. Por, në fakt në Shqipëri nga 100 votues që janë në lista janë 80 afërsisht, se 20 janë emigrantë. Pra kjo shifër 53 mbi 500/14 është për 80 zgjedhës që janë në Shqipëri, 20 nuk janë. Po pjesohet kjo 53/14 me 80, i bie rreth 70% pjesëmarrja. Pra kjo pjesëmarrje pra është e lartë, nuk është pjesëmarrje e ulët. Po të kemi parasysh prezencën, sepse nga 100, 20 votues janë emigrantë. Dhe kjo pjesëmarrje është pjesëmarrje e lartë. Pjesëmarrja njëherë është shumë e rëndësishme për legitimitetin në ato vende
Në ato vende ku pjesëmarrja është e lirë, sepse ka dy lloj, ka vende si që është Greqia apo se Belgjika është i detyruar votimi për të marrë pjesë dhe kanë mekanizma për të detyruar, në vende tjera nuk është i detyruar me logjikën që demokracia pranon edhe që ti të mos marrësh pjesë, pra është një mënyrë për të shprehur. Përgjithsisht është pa penalitet, rastet me penalitet janë veçanta. Mi pra vetëm dy raste pa ka, Greqia dhe Belgjika janë me penalitete që të marrësh pjesë e detyrojnë ata që të marrin pjesë, por në momentin që detyrohesh marrësh ekzekutoren. Jo. Ka qelluar të takoj edhe greke, kanë thënë që nuk shkojmë votus, na thotë në kuptimin që në ligj është ajo për çfarë zbatohet. Megjithatë, ka sisteme, nuk ka rëndësi mos merremi me këtë. Rasti i 2009-2013-s, në përgjithësi është ky rregull kur përqindja rritet shumë, domethënë ka një tendencë për ndryshim. Dhe fakti është që në 2013 ka pasur ndryshim. Një rotacion. Në botë tani, jo vetëm në Shqipëri, që Shqipëria është e lartë, por edhe në vendet e pazhvilluara është e lartë, por në botë ka një tendencë për të rënë pjesëmarrje. Zgjedhjet e fundit në Francë, 54.7% nuk morën pjesë në votim. Që nuk kanë emigrantë, domethënë 54%, domethënë pjesëmarrja ishte rreth 45%. Pjesëmarrja ishte e ulët. Pjesëmarrja e ulët ka shumë arsye, por në përgjithësi domethënë njerëzit janë, si thua, nuk bëjnë dot dallimin midis projekteve që i paraqiten, pra nga partitë ndryshme politike dhe thonë si të fitoj njëra, si të fitoj tjetra, dhe njerëzit fillojnë bëhen indiferent, pra ka një zhgënjim. Megjithse Franca këtë radhë kishte një president të ri që krijoi një parti të re, që ndryshoi Asamblen Kombëtare të Francës me 75%, pra është hera parë që nga 1958 që ndryshohet me 75% i gjithë parlamenti ose Asambleja e Francës, pra pjesëmarrja ishte e ulët 45%, ka një zhgënjim në përgjithësi nga politika, sepse mendojnë që politika nuk ja zgjidh problemin. Pastaj arsyet ka të shumta, ka të pafundësisht. Unë mendoj nga që shikojnë dhe në përgjithësi pjesëmarrja rritet edhe kur ka një, si thua, një betejë politike. Këtë radhë unë mendoj perceptimi im, qofsha unë i gabuar, do jetë pak më ulët pjesëmarrja, them pak më ulët sepse ka dhe një tjetër. Njerëzit që janë prezent për shkak të largimit nga Shqipëria, domethënë si thua, ka rënë sasia dhe kjo sasi, ky emruz, domethënë që do jetë më i vogël, mundet të arrisin në mënyrë artificiale këtë shifrën, por në shifra reale domethënë do jetë pak më i ulët pjesëmarrja. Se sa të zgënjur janë shqiptarët nga politika, do ta shohim në diele, tregon pjesëmarrja, siç po dëgjoni nderuar televizionist. Kalojmë në një hapësirë publicitare për publicitet elektoral dhe rikthehemi të flasim për formulën dhe kalkulimin e zgjedhjeve. Do të qëndrojmë edhe pak te Fieri, pasi Fieri ka një mandat delikat, që është ai i nënti i Gramoz Ruçit në listën e Partisë Socialiste. Do të flasim në studio me njëherë pas hapësirës publicitare. Rikthehemi në së në hapur nderuar televizionistë, jemi live, se shtam po analizojmë votën, po bëjmë disa projeksione, duke krahasuar me votën në 2013, duke hequr idenë e koalicioneve, duke marrë votat e partive, si janë votuar partit në 2013 dhe sigurisht duke analizuar pjesëmarrjet e tjera. Unë do doja të ktheheshim tabelës parë Fierit, sepse po e analizonim. Deri tani, shpjeguam deri tani edhe formulën se si kalkulohet, formulën Deon. Zoti Islami, më shpjegoni një gjë, për shembull, Fieri është një zonë delikate, paktën kështu komentoj deri tani, për mandatin e nëntë, që në fakt është mandati i zotit Ruçi. A rrezikon realisht po ta shikojmë realitetin e 2017-s me këto vota që kemi, se analiza jonë kjo është në fund fare. Tani, dy gjëra. E para po analizojmë votat e 2013-s. Dhe me qenë se ne ram dakord që nuk do marrim asnjë të dhënë sondazhi, domethënë gjithçka që do jetë spekulim mbi 2013. Po atë shpjeguam, jo dakord. Pra, gjithçka që do themi ka të bëjë me 2013. Dhe s'ka të lidhje fare me mandatin e nëntë me Gramoz Ruçin, me fjalë se po të kishte qenë Gramoz Ruçi i nënti me 2013 do ishte zgjedhur me fjalë sipas kësaj formule. Dhe nuk shtroi fare ky diskutim që bëjmë sot. Kurse për votat e 2017-s, domethënë këtë gjë do e bëjmë ditën e hënë, kam përshtypjen unë, për të thënë që sa i rrezikuar është gjatë gjithë ditës derisa të marrojnë ato numërimi i votave për të parë sa është i rrezikuar i nënti apo jo. Duhet kemi parasysh dhe një gjë tjetër. 2013 është koalicion PS dhe LSI, pra edhe ripërsëris dhe njërë tjetër. Është ndryshe, ka shumë rëndësi fryma në zgjedhje. Dhe një nga elementet e frymës në zgjedhje është
kur përcaktohet kush është grupimi fitus, kur jemi koalicione. Dhe po, do më thënë, është si puna peshore, po kryo ideja që njëri grupim është fitus dhe tjetër jo, peshorja pa dashje shkon më shumë se sa shduhet nga jo anë që është fitusi. Dhe në 2013, PS plus LSI, pra koalicioni që ishte ASHE, Alianca për Shqipërinë Europiane, u kriju ky perceptim që në momentin kur u bashkua PS me LSI që do ishte një koalicion fitus. Dhe rezultatet, po ta krahasojmë me 2009 ku janë të ndara, do më ne tregojnë këtë gjë. Vetë PS-ja nuk është rritur në 2013 në krahasim me 2009. Kemi një tabelë 9, kontributi aleatëve të Partisë Socialiste Demokratike në 2009 dhe 2013. Është një tabelë tjetër kam përshtypjen unë që e tregon më mirë është tabela 8, jo tabela 10 kam përshtypjen, e tregon akoma më mirë. Po, përqindja shkon kombëtare të votave dhe të mandateve, po, është sakt. Më pas shohim dhe kontributin. Okej, ja kjo është. Tu kemi 2009 dhe 2013, pjesën e parë të grafikut është 2009. Po ta shikojmë me vëmendje, për shembull 2009-2013, koalicioni që ka qenë i të Majtës, BPN-ja, ka qenë 45.3, po ka qenë i veçuar, sepse LSI-ja ka qenë vete me 5.6 si koalicion. Ndërkohë që në 2013 ASHE ka shkuar 57.6, domethënë shiko sa shumë është rritur, por vetë PS-ja është rritur shumë pak. PS-ja është rritur nga 40.9 në 41.4, është rritur me 0.5. Pra vetë PS-ja është rritur me 0.5, koalicioni është rritur gati me 6. Dhe kontributi këtu i LSI-s dhe partive të tjera, apo jo? Jo, kryesisht është i LSI-s, me fjalë, sigurisht dhe i partive të tjera. Dhe kjo tabelë është më tepër për treguar, ka një pyetje që shtrohet shpesh, çfarë lidhje ka vota kombëtare me mandatet. Tani për të qenë të sakt, me fjalë me ata që si thua merren me saktësi me këtë çështje, nuk ka një lidhje, është e vështirë të ketë një lidhje vota kombëtare me mandatet, sidomos kur për shkak të diferencave shumë të vogla në disa qarje që mund fitosh me mandat dhe në shkallë kombëtare të kesh më pak vota. Por kjo tabelë tregon një korrelacion. Për shembull, çfarë shikohet, për shembull, tek e para, në 2009 nga 46.9 pa nga 47% të votave janë marrë 70 mandate, 50% të mandateve, pra 3% më shumë është sasia e mandateve se sa sasia e votave, nëse i përkthejmë kështu. Po e njëjta gjë ndodh me koalicionin e Majt, nga 45.3 në 47.1, pra me rreth 2% më shumë. Kurse LSI-ja nga 5.6 ka marrë 2.9. Çfarë tregon kjo? Tregon që sistemi është një sistem i cili favorizon partinë e parë, më pak partinë e dytë dhe defavorizon partinë e tretë, koalicion e tretë. Atëherë ka një pyetje për ta bërë sa më aktuale. Po. Rama kërkon timonin, kërkon 71 vota për të patur mandate, për të patur 71 mandate, sa përqind të votës kombëtare i duhet? Në qoftë se do spekulonim nga këto dhëna, pra e para një nuk ka një përgjigje, që t'jemi të saktë. Që mos e marri timonin nga ky emision. Jo, dakor, jemi në një terren spekulativ që në fillimet tham, po marrim disa vota të vota 2013, po jo timonin nga ky emision. Transplantuar në një. Sepse do na hedhin humner pastaj me timonin edhe do në autobusin, por e kam fjalën, nëse do spekulonim nga kjo, domethënë nëse do merrte rreth 46-47%, domethënë shanset për të marrë 71 do ishte. Nëse do kishte Partia Socialiste në shkallë kombëtare rreth 46-47% të votave, dhe shanset për të marrë 70 plus 1, 71 mandate, dhe janë të larta nëse do përdorim këtë spekulim të këtij. Po kjo nuk do të thotë prap asgjë. Edhe këtë forcë korrelacione, sa do pastaj. Po pra është një korrelacion që ka një përqindje caktuar që konverton. Abuziv një dhe dyta është, domethënë nuk është teorik, është një korrelacion që mund të marrësh 2-3 herë, por në një rast edhe mund të mos dali. Po, flasim dhe pak për kontributin, dhe doja të flisim këtu për faktin se si kontribuon në... Po, kontributi aleatëve. Ideja është që janë vetëm të partit tashmë, ja ku janë kontributi aleatëve, Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike në dy palëzjedhje, 2009 dhe 2013. Sistemi që është bërë, thash dhe një tjetër, është sistemi spanjoll, po spanjollët nuk e kanë koalicione për bërë. Kanë domethënë, siç po e bëjmë ne tani. Pra, lejohet të bësh vetëm koalicion me një bluze. Qa do thotë? Ose ti do e shkrish partinë, pra do paraqitesh subjekt elektoral, ose ti do dalësh me vete. Nuk mund të dalësh në koalicion të përbërë, ku ti brenda koalicionit voton, shpërndahen votat me disa sigla. Pra, si tu është njësoj, si të luash futboll dhe se cili luan me bluzën e vetë. Kjo është pak shpikja jonë formula. Domethënë, kjo është bërë, një formulë tjetër për brenda koalicioneve. Kjo pse është bërë kjo? Se ne kalonim nga një sistem për Nuk është përndarje.
Në këtë rast janë shkrirë partitë brenda. Tani janë shkrirë, për shumë të PD janë shkrirë. Përputhje plot me sistemin spanjoll. Tani është përputhje plot me sistemin. Po kjo nuk është ligjore, do më duhet shkruar ligjore që nuk lejohet koalicioni përbërë. Ose në ligj, do më nuk flitet për koalicioni përbërë dhe nuk ka formulë se lager që të shpjegoj se si ndanë se s'ka më. Nuk është, për mendimin tim, nuk është antiligjore, sepse... Jo, se është antiligjore, është me vullnet politik. Po, pra është me vullnet e kanë vendosur që të konkurrojnë kështu. Ligji të jep mundësinë që të konkurrosh dhe me koalicion, por e kanë zgjedhur... Këtë radhë nuk u morën vesh, sepse u morën vesh vetëm 2 partit, për shumë e zem, LSI-ja mundon të bënde një koalicion, për shumë për të maksimalizuar votat e veta. Po, nuk e lani, tha se cila do jetë në vete, sepse u registru... Po, ishte si të thuash, një gentleman agreement ndërmjet 2 partive kryesore politike. Dhe një hile paraprake që thanë do registrojemi. Dhe partitë e tjera të vogla, të themi, nëse i përkufizojmë kështu, nuk kishin asnjë arsye, se me këtë do bëni koalicion. Ato kanë interes që ose do bëni koalicion me secilën prej partive të mëdhaja. I vetmi që kishte interes ishte LSI-ja, e cila nuk ishte në këtë gentleman agreement. Pra, po t'ishte dhe LSI-ja në gentleman agreement, por, ajo vendos para. Që kur ishte vendosu që s'do futet PD-ja, këto u registruan disa partitë dhe cas u registruan kur që vendos data e registrimit, ta nuk lejoni më të registrojeni me si koalicione, se i përpudhen të 3 datat, datën e partive, dikush, sepse nëse dikush do kishte shkuar në komisionin qendror. Jo, nuk ka në ligj, nuk ndryshoi ligji. Vendosën në ligj vetëm regjistrimi i partive të paregjistruara, por nuk lëviz afati i koalicionit. Jo, nuk ndryshoi ligji fare. Nuk e vendosën në ligj. Marrëveshjes ligji që ndryshoi mas marrëveshjes. Jo, nuk e ndryshuan kodin zgjedhor për këtë. Vendosi KQZ-ja pra. Me vendim KQZ-ja tha. 3 datat bashkohen. Nuk ka ndryshim të ligjit për këtë aspekt. Thash pra, nuk është bërë me ligj, është bërë me gentleman agreement të 2 partive pa pyetur partinë e tretë. Faktikisht ligji nuk ka ndryshuar dhe nëse 2 ose 3 partive data e regjistrimit partive ka ndryshuar se si do regjistrojë partitë demokratike. Nuk funksionon në marrëveshje partish, bën ndryshim në ligj ose shkelur pastaj. Unë mund të imponosh një parti. Nëse këtë mund ta zgjidhim online në website i KQZ. Çfarë duhet bërë është gjë tjetër, por nuk është bërë ndryshim në ligj para, një. E dyta, ka pas një histori që... Pra, agrimenti ka qenë vetëm ndryshim, vetëm për regjistrimin e partive të paregjistruara, po pa lëviz datat e koalicione, afatet e koalicione dhe kështu që ngelin pa koalicione. Po pra. Dakord jemi? Po pra. Tani, a ka hyn ligja, s'ka hyn ngelet, duhet pa në website-in e... Po s'ka hyn pra se unë e kam ndjekur. Okej, dakord. Ligjbërës. Pra, nuk ka hyrë në ligj. Pra, kjo s'është bërë me ligj. Ashtu, edhe bashkimi i datave është bërë me një vendim të KQZ-s, sepse normalisht kur ti hap të drejtën për të regjistruar Partia Demokratike, ti do hapësh të drejtën dhe për partitë tjera. Si e bëri bashkimin i datave KQZ? Tani flasim si jurist, them kupto drejtë, se ju jeni politikan, por tani unë si jurist këtë quaj pak pa konsumueshme. Jam dakord dhe unë, po ti jem nga pikpamja strikt ligjore aty, domethënë ka probleme. Shteti pa pikpamje strikt ligjore si apo tani mua kërkon llogari që Jo, ne ke po debatojmë tani ose ka. Unë po them. Ideja është kjo që gentleman agreement është bërë midis dyve. LSI-ja mundonte të bënte koalicion. E para, e dyta, mundet të gjithë partitë e vogla të bashkoheshin bashkë sepse mendonin që mund t'i maksimalizojnë. Nuk i la as kjo, sepse ligji çfarë të drejtash të jep? Të jep ose ti bashkohesh një parti të madhe, ose një parti të vogël, ose të bashkohen copzat me njëra tjetrën për të patur mundësi me marrë 1 ose 2 mandate. Nuk u la asnjë, u tha do jetë. Dhe kjo mund të bëhet se në ligjin spanjoll nuk lejohet të bëhen koalicione. Ose bëhen shkrirje partive, pra shkon gjykatë dhe regjistrohesh si subjekt elektoral, ose domethënë ti je detyruar të dalësh në vete dhe të përballosh sistemin në vete me dehon. Dhe me të qartë për faktin që kjo është hera e parë që do ta pranojnë që 2 liderit kanë qenë sinqertë që kanë thënë ne preferojmë që Shqipëria të shkojë drejt një sistem bipolar. Gjatë 2 parti e kanë thënë. Kur e kanë thënë? Edhe në intervistë. Gentleman agreement nesër, qojmë nga 3 me vendim KQZ 3.5, se s'po llogarisim votat. Me pragu tjetër gjë është element demokraci. Edhe aplikimi. Jo, dakord, po ja ndryshon pragun KQZ nesër në bazë të një vendimi. Po, cili bash. Siç e bëri këtë mund të bëjë diçka tjetër, më kupton? Këtu e kam te presidenti. Gjithë ndodhi në ligj. Prandaj po them që është aplikimi i sistemit zgjedhor, ashtu sikurse është në Spanjë, jo domosdoshmërisht çon në një sistem bipartiak. Jo, s'është bipartiak. Nuk është fare bipartizan. Jo, spanjolli jo, është me 3-4 parti. Sistemi bipartiak, sistemi ka një deklaratë. Nëse ata do të ndryshojnë, do kenë fuqinë dhe mundësi për ndryshuar sistemin zgjedhor, vetëm ndryshimi i sistemit zgjedhor është mekanizmi për të synuar do zgjedhësh një sistem që të jetë bipartizan apo më pluralist. Ky sistem, edhe po të bëhet spanjoll, pra po të hiqen koalicionet, nuk e kthen në
se është sistem proporcional, rajonal, pra është me 3, 4, maksimumi 4,5 partije. Ne po flasim që marrëveshja të ndërtojnë. Marrëveshja mund të jetë kjo, po që bëhet kjo ka nevojë për ndryshim sistemi, do ndryshoj sistemi. Ndryshim sistemi, reformë kushtetuese dhe njësë reformash të tjera. Ndryshim sistemi është gjë tjetër. Dhe fakti që edhe tani ditët e fundit, 3 ditë para zgjedhjeve, po japin dorëheqjen përfaqësues të partive të vogla të regjistruar në mënyrë individuale me partitë e tyre, gjithë fryma e përgjithshme ndjehet që në zhvillimet e ardhshme politike të Shqipërisë është shprehur dhe për detyrohet të bëhet një sistem me 2 parti kryesore. Pastaj ka rrisjet e saj dhe përfitimet e saj. Dorëheqjet kanë ekzistuar jetë e mot. Edhe kur ka qenë mazhoritar, dilte një kandidat tërhiqej. Pra, hyn sistemin. Është pak edhe pjesa me menaxhimin e fushatës. Të mos e përjashtojmë edhe atë anën, do thoja, pazareske të zgjedhjeve, që nuk kudo ka. Kudo, jo vetëm Shqipëri, kudo mund të ndodhë, por gjithmonë ka ndodhur edhe Shqipëri. Unë në pikpyetje zgjedh në Amerikë që del në gjykatë kushtetuese ka rënë ajo tani shenjtëria. Sistemi bipartiak apo jo e vlen diskutohet. Edhe diçka për sistemin bipartiak. Janë shprehur 2 kryesorë në mënyrë direkte dhe indirekte duke sulmuar LSI-n, që radhës tjetër do të tentojmë të kemi një sistem bipartiak. Tani, sistemi bipartiak me këtë sistem elektoral nuk garantohet dot. Atëherë ka 2 mundësi. Basha shprehur për një sistem majoritar me 100 zona, që ai garanton pothuajse një sistem, pothuajse dhe jo 100%, një sistem bipartiak, sepse në Angli për shembull është sistem majoritar, po mund dalë një forcë tretë që të marrë 30% të votave dhe ai të marrë në disa zona të jetë i fortë. Po liberal-demokrat. Pra nuk ka sistem që garanton me 2 parti, por sistem që orienton me 2 parti. Në përgjithësi majoritar, ose është po ky sistem, po me prim. Pra, duke dhënë prim partisë parë, pra në një mënyrë në një tjetër demotivon partinë e tretë dhe mund të ishte një variant për ta kthyer. Po varianti grek, po është diskutuar edhe ky spanjolli është diskutuar rreth tjetër, po s'kan rënë dakord, është diskutuar primi do jepet koalicionit apo partisë. Thuhet që kjo është pjesë e diskutimit të marrëveshjes, Rama Basha, do ketë reformë kushtetuese. Domethënë kjo është çështje vullneti, domethënë edhe që do mund të diskutohet, pra ne po flasim teorikisht, se çfarë do ndodhi dhe çfarë kanë rënë dakord është muhabet tjetër, po. Nuk dëgjova komentin e Cilibashit për Fierin dhe mandatin e 9. Jo, është evidente që ta kthejmë edhe një herë Fierin. Është evidente që mandati 9 i Partisë Socialiste në Fier është i konsoliduar. Nuk ka asnjë rrezik të themi gjykuar nga shifrat qoftë të 2009-ës, qoftë të 2013-ës që ky mandat humbet. Po, në mënyrën se si është transmetuar, kemi Partinë Demokratike që humb. Jo, e fiton. Aty synot mandati 10 në Fier dhe gjykuar nga shifrat e vitit 2013 ekziston probabiliteti që ka mundësi që të merret, por 2009 ka qenë i diskutueshëm, se ju e keni ndjek besoj 2009 dhe historinë e Fierit. Po, e kam fjalën gjykuar me 2009 dhe pastaj vjushmërinë e 2013-ës mandati 2009 në Fier është i konsoliduar. Po të nisemi 2009 nuk është i konsoliduar se për pak vota ka lëvizur. Po të shkojmë te 2013-a, domethënë ka një konsolidim. 2009 u mor për pak vota, por prandaj i moran konsiderat zgjedhjet të dyja zgjedhjeve, 2009 dhe 2013, për të parë që edhe trendin, domethënë ishte me pak vota u mor dhe në 2013 u konsolidua. 2009 mos harrojmë edhe votat e qendrës së votimit që ishte Rushdijes, që u quajt e pavlefshme dhe nuk u ri bë votim. Dhe kjo ka qenë shkelje shumë e rëndë në atë kohë. Mirë pra. Po edhe integrimi. Ne tani po nisemi që ka ligji që duhet bëhej votim. Ne po nisemi nga numrat që ka KQZ-ja. Nuk po futemi në analizën se kjo ngre një çështje tjetër. Kjo ngre edhe një çështje të madhe tash për ditën e diel ose të hënë kur të numërohen, do ketë tension. Sepse shiko, jo më kot. 2009 ka patur një lloj tensionimi në qendrat e numërimit. Pa koalicione, vetëm me parti, që jam dakord me atë që po shkon drejt bipolarizimit. Pra, 2 parti mund të kemi të përfaqësuar, 3 domethënë bashkë me LSI-n, po 2 do jenë të mëdhaja përfundimisht. Dhe pra, shohim gjithmonë nga numrat, 8964 vota, mandati 10, apo për pak, nëse mund ta quajmë kështu, u mor mandati 9. Pra, ndërkohë që ne nuk dim pjesëmarrjen, gjithmonë. Se thamë që jemi në fushën e spekulimit, sepse s'dim pjesëmarrjen sa do jetë. Pra, nisur vetëm nga këto. Por, sikur të vijë në diskutim, sepse mund të vijë në diskutim edhe për 3, edhe për 100, edhe për 50 vota, edhe për 30 vota mund të vijë në diskutim.
Dhe kjo unë e kam problemin, unë problemin e ngret e kjo, sa tension do ketë, sa ty pastaj s'ka më marrëveshje, pa marrëveshje. Lëvizin dy kandidat kokë më kokë me njëri tjetrin që s'dun t'ja din as për kryetar partia, as për partia, as për marrëveshje, se cili ka atë interesin e vetë. Dhe kjo problemi është që kjo me parti teke, sepse më ndryshe kur, se shikotani, kur merë 8.000 vota, po fem trash, pa e themë, partia dytë nga e para, normal që bje tensioni, s'ka vend për tensionet. Pa ama kur të diskutohet bje vjalla 50 apo për 100 vota, mani më në 2011 për 10 vota në Tiranë? Po sikur t'jenë dhe para situatave të tilla për një mandat, atëherë do ketë përplasjet e dy kandidatëve, pra ky do të 5-in ose 6-in, ai do të 8-in apo 9-in. Kuptoni ku do të diskutohet tani? Lëvizet shumë këtu. Në këtë drejtim duhet të shtoj diçka. Prandaj them që është problem që do çështja e tensionit në zgjedhje. Kemi parasysh që Partia Socialiste ka mbështetjen e saj në fier dhe fakti që media merret shumë me numrin 9, do thotë që është një sensibilitet maksimal që PS-ja të maksimizojë votat. Në ana tjetër, merret dhe me 6 në Vlorë, nuk është se 6 në Vlorë është më indiferente. Më shumë në fokus ka qenë mandati në fier në media, ai sa kam ndjekur unë, do më falësh. E dyta është LSI-ja e mbylli fushatën e saj në fier. Dhe duke konsideruar si qendrën e saj që normalisht një parti... Dhe Rama në Vlorë, insistoj unë. Po, mirë, patjetër, Vlora dhe për shkak të historisë. Por fieri, duke pas të probleme në trashëgora një dhe duke pas se ka dy parti politike që PS-ja patjetër të nëndin dhe pse jo një më shumë, dhe LSI-ja do rritje në fier. Dhe fieri ndizet shpejt. LSI-ja ka 2 mandate deri tani në fier. Unë gjykoj edhe nga eksperienca ime, sepse veç numrave, po t'i shtoj këtë informacioni dhe atë çfarë kam nga eksperienca ime, mund të them që ai rezultat për Partinë Socialiste atje është i konsoliduar. Asu nuk e vënë në pikë pyetje. Unë shoh partitë e tjera që kërkojnë ta kthejnë fierin në pikëqendër të tyre. Dhe që ta kthesh në pikëqendër tjetra çfarë duhet të shtoja është që edhe në pikpamje të zhvillimit të procesit zgjedhor atje, po flas për 2013, jo për 2009, procesi ka qenë shumë i qetë, nuk ka patur asnjë lloj problemi, asnjë lloj kontesti, nuk ka patur fare tension. 2013 absolutisht. 2013 jo sepse sepse PD-ja ishte totalisht në e vedishme që po e humbiste pushtetin. Shiko, në 2013, falë diçka. Po herët e tjera me Islami, herët e tjera gjithmonë në tjerë ne kemi pasur probleme. Në shpjegim të asaj që thash për tensionin. Në 2013 në orën 9 të mëngjesit pati një rezultat total kombëtar dhe gjithçka shkoi shumë qetë në numrim se u mor vesh ajo. U mor vesh ajo. Dhe për herë të parë madje zoti Berisha të mërkurën pranoi rezultatin kur numrimi mbaroi të njëjtën darkat gjërat e vogla të premte mëngjes nuk e diçka e tillë. Pra ike, dihe ajo. Por në qoftë se gjërat do jenë rrotë mbrot, sidomos deri të hënën në orën 12 drekës, pastaj bovon do jetë vilës. Situata këtë radhë nga pikpamja e konfiguracionit ngjan më shumë 2009 se 2013. Pse? Në 2009 kishim koalicionin e PS-s, koalicionin e PD-s dhe koalicionin e LSI-s. Siç i kemi sot veças PD-n, veças PS-n dhe veças LSI-n. Pra, si thua, konkurenca është midis këtyre 3 grupime kryesore, natyrisht është dhe PDI-ja. Çfarë ka ndryshuar nga 2009-a? Nga 2009-a ka ndryshuar LSI-ja është pak më e fortë se sa 2009-a. Pra nëse në 2009 synonte vetëm një mandat, tani synon 2 dhe pak më shumë. PDI-ja është pak më e fortë. Pra, nëse atëherë nuk kishte as një mandat në fier, në 2013 ka marrë një dhe tenton dhe domethënë ta marrë dhe tani prap. Dhe në këtë kuptim betejë për mandatin e 9 është më e ashpër këtë radhë. Pra, mandati 9 situash edhe për më tepër që PS-ja... Pra, nuk je dakord me Cili Bashën, se Cili Bashë thotë është e konsoliduar. Unë mendoj, domethënë nga kjo analizë, duke spekuluar natyrisht, duke spekuluar që mandati 9 është i diskutueshëm. Mandati 9 është i diskutueshëm sepse e para 2009-2013 PS-ja binte drejt pushtetit, 2009 është më e ngjashme me sot sepse janë të veçuara, pra nuk janë në koalicion. 2009 është PS plus LSI në koalicion dhe kishte krijuar idenë fitores dhe si thua konkurrencën e kishin vetëm me PD-n, e cila ishte në vitin e 8 të qeverisjes. Kurse tani kemi një PS që është mandat e dytë, kemi një LSI që është ndar, që lufton fort, kemi një PDU që lufton fort dhe një PS që një PD që edhe ajo lufton fort. Pra, në qoftë se në 2009 mandati 9 luaj për pak vota, edhe tani ai luhet për pak vota. Dhe më tepër luhet, nëse në 2009 luaj në favor të PS-s për pak vota, tani është, domethënë nëse atëherë ishte 9 plus, tani është 9 minus ose mund të jetë më pak se 9 minus. Pra dhe situata e tensionit mund të afrohet asaj 2009. Aq më tepër që ajo lidhet me një person të rëndësishëm, domethënë siç është Gramoz Ruçi në kjo situatë nuk është
eksaktësisht në Vlorë. Domethënë pavarësisht se luhet emri i kryetarit, pra nuk është te mandati 7 mund të ishte kjo gjë, por te i nëndi në Fier është realisht janë përputhur dy gjëra, emri i Garmozruçit dhe fakti që nënda është domethënë nga një analizë që mund i bëhet është fragjile, domethënë. Edhe Lezhë është një qark i nxehtë. Mund ta shohim projeksionin që kemi bërë edhe nëse mund ta komentojmë dhe kështu kalojmë edhe disa qarqe tjera që kemi përgatitur në mënyrë pak më ritmike. Lezhë është tabela 3 dhe na tregon koeficientin e Deontit 2013 dhe llogaritja sikur të ishte 2017. Që të kuptojmë fillimisht duhet parë 2013, si janë ndarë në 2013. 2 mandate Partia Socialiste, 4 PD-ja dhe 1 LSI-ja. Lezhë ka qenë një nga zonat, Lezhë bashkë me Kuksin ka qenë një nga zonat që rezultati i 2013-s nuk ka ndryshuar nga rezultati i 2009-s. Të gjithë tjerat pasaj janë ndryshim shumë i madh. Pra rritja që ka pasur koalicioni i majt PS plus LSI, ndaj PD-s, ka qenë shumë i madh. Lezhë është i vetmi vend që nuk ka ndryshuar dhe rezultati 4-3, pra 4 PD-ja, 2 PS-ja dhe 1 LSI-ja, pra 4-3, është ndarë me shumë pak vota, që po të kur përkthehet pastaj sipas partive, kthehet 3-3-1. Po, që të dyja partitë mëdha marrin në mënyrë të barabartë dhe i merret PD-s. Pra, nëse do kishin konkuruar me partinë në 2013, me rezultatet e 2013-s, që janë rezultatet më të mira të mundshme për PS-n dhe LSI-n, domethënë do ishte 3-3-1. Kurse këtë radhë që konkurrojnë me parti dhe mund të bëhen supozime, domethënë mund të bëhen spekulime pafund, unë mendoj që janë më tepër është 4 e PD-s, PS-ja është tek dyshi në konkurencë me njëshin e LSI-s. Pra, o do jetë 4-3 ose do jetë 4-2-1. E qartë. Pra, o do jetë njësoj? O do jetë njësoj, do më thënë 4-2-1, me 2013, ose do jetë 4-3 në qofë se PS-ja me LSI-s. Por LSI-ja, do më thënë, kam përshtypjen që në qofë se do ruajt njëtët votat e 2013. Ose 4-3-0, pra LSI-ja e hu mandatin. Ose 4-3-0, ose 4-2-1, pra. E qartë. Celibashi, dakord me Lezhën? Kështë, thamë që në fillim që është spekulim numrash. Ajo çfarë tha Zoti Islami është që nësa kuptohen që kaja nuk do ndryshoj, pavarësisht se sido që tjetë PD do ruaj të njëjtin trend, thotë Zoti Islami. Kur e ka rritë në 2013 që ka qenë minimumi i PD-s, do më thënë tani besoj që do e ruaj me fillim. Plus 15-ën që fitoj edhe bashkinë e madhe të Lezhës. Ka fituar edhe bashkinë. Bashkinë që e ki të vogël e humte regullisht, 2-3 herë ka humbur, ndërsa 15-ën bashkinë e madhe e fitoj PD-ja. Lezhë nga qarset që prapë. Që ishin pësëllës e i bashkë edhe në 15-ën, si bashki po flasë. Në qarset që ka pak mandate, është kë problemi. Po të marim 2009, 2013, dhe po të marim që tani janë me parti dhe si tuash, do më thënë, rezultati në 2013 është ka shanse që të përsëritet, do më thënë, kjo është arsyeja e vetme që edhe qoftë se shikojmë, do më thënë, më tepër luhet mandati midis PS-s dhe LSI-s se sa luhet mandati me të katërtin e PD-s-it. Kështu që ka edhe këto arsye, është viti mandati i dytë, ka shumë arsye, do më thënë, Lezhë është një nga zonat relativisht stabil, unë jam dakord dhe me atë që kur numri mandate është i vogël, nuk është kollaj të bëhet ndryshimi, se duan 10.000 vota për të bërë ndryshimin, dhe aq më tepër shkohet drejt si thua një mandat i konsum nga partia kryesore, një ndarje e dy partive kryesore, pra PS me LSI nuk janë njësoj si në 2013. Në 2013 është pika më e dobët e PD-s se vinte nga 8 vjetë qeverisje, kështu që unë, domethënë, mendoj që 4-3 është i sigurt, po 3 do e marri PS-ja apo do e marri 2-1 LSI-ja, është çështje pasaj e diskutueshme, se sa do më në fort do jetë beteja midis këtyre të dy. Malaj, po thoshe diçka për Lezhën? Është një qark që ka qenë problematik në zgjedhje. Po, kujtojmë ka pasur se ballafaqimi më shumë se radhë do jetë PS-LSI, se sa midis tyre dhe PD-s. PD-ja do mundohet të menaxhoj vetveten. Ballafaqimi kemi parasysh është dy që tha atë incidentin 2013 që më fal. Po, domethënë në përgjithësi pse ndodh tensionimi? Tensionimi ndodh kur dy forcat kryesore janë shumë afër, pra domethënë nuk ndahet dot kush do marri 71-shin ose koalicionet e mundshme që mendohen, për shembull të themin nëse radhës tjetër do jetë një koalicion PD LSI dhe PS nga ana tjetër dhe janë
72-73 njëra apo tjetra, lëvizin 72 plus minus 2, 70 plus minus 2 se cila, tensioni do jeti për çdo mandat një, dhe konflikti i dytë është dhe individual shpeshherë. Zona tradicionale. Janë zona tradicionale, të themi... Zonat vogla njerëz shumë mirë. Jo, vetëm ajo, i 9 i Fierit, për shembull, do jetë betejë shumë e fortë, se bëhet fjalë për një... Për shembull, po të ishte i 6 i Vlorës, do ishte betejë prapë shumë e fortë për të 6-in e Vlorës. Pra, nëse luhet një personalitet i rëndësishëm, domethënë sepse tek mandati i fundit, sistemi është si majoritar, pra luhet për individin. Kurse pjesa tjetër, për shembull, kush është i treti në Fier ti se di fare kush është i treti në Fier, për shembull, ai e merr kështu me radhë. Kurse i fundit është gati si majoritar dhe betejë varet sa i fortë është ai i fundit me të tjerëve. Këtë desha të diskutoj, domethënë diskutohet midis personave, mund të jenë 2 të mesit, mund të jetë i 5 njërës, i 7 tjetër, pra ata që diskutojnë mandatin. Po tensionimi çfarë ka për qëllim? Pra, kuptoni, ata që janë të parët, që e kanë të sigurt mandatin, dhe ata që janë... Manipulimin e ekzekutive, ky tensionimi çfarë ka për qëllim? Ndryshim në rezultatit, dakor tensionim. Nëse lejon pak. Kjo ndodhi në Lezhë herën e kaluar, që ndodhi incidenti. Ka pas 2 mandate LSI-ja. U bën kimi në KQZ, u rihapën kutit dhe doli që ishin falsifikuar për zërbalen, u rinumruan dhe kaloi mandati i PD-s. Prandaj ka 4 aty PD-ja. Dhe ka qenë e vetmja pikë që e kritikoi ose Beodiri, e vetmja njollë zezë në ato zezë, se gjithë shkon shumë mirë. Aty u bën u rinumrua kjo, edhe madje shkaktoi edhe rinumrimin edhe nuk e di një qarku tjetër, tash se kujtoj kjo punë, por nuk doli diçka e tillë atje. Dhe po kaq luftë e ashpër, domethënë jo me këtë problem për zërbalësh shkeljes ligjore, kaq luftë e ashpër ishte edhe në Kukës, sepse Kuksi kishte 4 mandate, mos kuptoj tani ka 3. Diskutoi 2-2 për shumë një grusht votash, atë që tha shpar për pak vota doli 3-1 për... Okej. Pra, edhe... Ashtë më tepër që sot ka 3 tani... Pse ndodh tensionimi? Zgjedhjet në Shqipëri administrohen nga partitë politike. Pra, partitë politike... Pra, domethënë, partitë politike janë ndërkohë lojtar, janë dhe arbitra po vetë. Domethënë, si të bëjnë ndeshjen, po duke thënë është penalti, është korner, shumë e rrallë. Dhe duke qenë kjo çfarë ndodh? Në zonat ku diskutohet rezultati, natyrisht fillon dhe vjet në veprim administrata zgjedhore. Administrata zgjedhore, gjëja më e lehtë që mund të bëjë është të vonoj procesin e numërimit. Dhe duke edhe bllokim, duke parë si do dalin në kutitë e tjera për ta lënë rezultatin, domethënë në disa kuti për të vendosur, ku rezultati është i ngushtë. Nëse rezultati për shembull në Tiranë ndodhi për shembull në zgjedhjet 2011-s, që rezultati u vendos në kutinë e fundit. Dhe çfarë bëhet, domethënë bëhet me tension, çdo votë është e rëndësishme sepse parashikimet janë që do ndodhin në kutinë e fundit dhe prandaj dhe rritet tensioni për presioni. 2 gjëra do të theksoj që ka dallim 2013 dhe që është specifik nga tranzicioni shqiptar, se ne kemi ndjekur zgjedhjet nga afër. 2013 në një mënyrë ose në një tjetër, për mirë, jo për keq, Partia Demokratike e pranoi që. Dhe unë kur kam qenë në zgjedhje, gjëja e parë që diskutova me kolegët e Partisë Demokratike, këshilla e qenës ishte mos na krijoni asnjë probleme procedurale dhe mos na krijoni asnjë probleme njëra nga partitë. Dhe po të shikojmë ne, që e dim se sa gjatë vjen ankesat nga gjitha llojet, viti 2013 ishte viti që ka pas pak ose as pak ankesa nga Partia Humbse. Kjo nuk do të ndodhë tani. E dyta, atë që ju thoni çfarë bëjnë në vonesat. Ne dim tani administrimin zgjedhjeve nga ata që përcaktojnë partitë politike. Nëse në një zonë rrezikohet një rezultat është gati me 50-50, ti shkojë një parti apo tjetrën, shqiptarët sido që ti duhet ta pranojnë orientohen nga fituesi, edhe ata që janë komisioner, ata që janë të opozitës. Dhe duke spostuar ti dhe duke dalë gjithënë te rezultate, prandaj partitë politike shpallin rezultate të njëhershme. Po të bën ndikim te procesi i numërimit, nuk e kanë me publikun akoma. Kështu që kjo është një nga impaktet që jep vonimi. Ato që rinë të fundit, të gjitha partitë thotë ne kemi fituar. Në fund pastaj shkojnë favorizojnë palën fituese dhe ndodh një deformim. Një të mirë ka si vjet. Një të mirë ka si vjet që duke mos pas koalicione, nuk është ai ndikimi i mbrapsht i disa partive të vogla, të cilat jo se marrin mandate, po se ndërhyjnë për të rritur në mënyrë fiktive peshën e vetë elektorale, cila nuk ndikon fare në mandat, nuk i llogarit kush, nuk i numëron kush, por që ati duhet për atë që thoshte Rama për një drejtor këtu, për një drejtor atje.
unë kam kaq vota në këtë qark të takojnë 2 drejtorë. Pa disa problematike është kjo në përzgjedhje. Se këto nuk duken nga media, këto nuk duhet të jesh aty brenda që ti ka. Po tani ka vetëm parti kjo ka të mirë si vjet që s'ka lufta, edhe më egër. Tani është e pasur politike. Edhe më egër lufta. Nuk është më për 2009. 2009 ka marrë pjesë 3 koalicione dhe rezultati ka qenë 70 koalicioni i Partisë Demokratike, 66 i Partisë Socialiste dhe 4 i LSI-s. Pra, ti nga këto rezultate, domethënë që fillonin të dilin gradualisht dhe bënin projeksionet, varet se si do bëj qeverisja e ardhshme. Asnjë nuk e dinte si do bëhesh në koalicion, kush do ishte koalicioni fitues dhe kush do ishte kryeministri i ardhshëm. Dhe në këtë moment çdo vot ka rëndësi. Prandaj Pieri u bë shumë i tensionuar sepse do merrte të 71-shin PD-ja apo do merrte të 66-shin PS-ja. Dhe kjo shpjegon edhe tensionin shumë të madh. Pra për një vot, për 200 vota në Fier, varet se kush do kishte 71-shin. Në 2013 rezultati ishte më i qartë. Kur rezultati është i qartë, domethënë të gjithë palët janë të relaksuar dhe pranojnë rezultatin. 2017 është, prandaj thash, unë është shumë e ngjashme me 2009-ën. Ndoshta nuk ka koalicione, por ka parti të cilat bëjnë llogari me cilin do e bëjnë majorancën të nesërme e daljes. Po pra, kjo është pyetja e madhe. Mirë po, mund të qelloj që për 2-3 mandate, si thua, koalicionet që mund krijohen, mund të jenë në njërin anë ose në tjetër. Pra, 2-3 mandate mund të bëjnë koalicionet që përcakton kryeministri, mund bëjnë ndryshimin. Prandaj tensioni në ato zona ku do varet nga pak vota do jetë i madh. Po tensioni nuk do të thotë se gjithmonë bëhen manipulime, se domethënë mos krijohet ideja që tensioni është baraz manipulime. Tensioni është që domethënë si thua palët të cilët janë në numërim, ruajnë më shumë njëra tjetër, nuk lejojnë domethënë kjo vota është e vlefshme, pa vlefshme, rrinë e zgjasin e bëjnë ankimime kështu me radhë. Edhe mbrojtja e votës është akoma. Mbrojtja bëhet më e madhe, kjo krijon tension. Ne do kalojmë në një hapësirë muzikale dhe do rikthehemi në pjesën e fundit, do analizojmë edhe disa qarqe, si për shembull në Elbasanin, që është po kështu një zonë shumë e nxehtë, do të shohim se si do jetë projeksioni, çfarë pret PS-ja, sa duhet pres PS-ja, LSI-ja etj. Një hapësirë publicitare dhe rikthehemi për pjesën e fundit. Rikthehemi në transmetim, jemi live nderuar teleshikues, jemi live në Facebook, në Vasili Studio e hapur, live stream në faqen e Ballkanoi Ebit dhe on air në të gjitha kanalet që News 24 ka. Atëherë, po analizonin votën, do të ndaleshim tek Elbasani. Edhe Elbasani përveç Lezhës apo Fierit është një zonë që parashikohet të jetë një zonë e nxehtë ditën e diel për shkak të kandidatëve, atyre që kurrësojnë listat, fakti që LSI-ja është përqendruar më shumë se herët e tjera në Elbasan. Le të shohim një herë tabelën, zot Islami, me gjithë koeficientin e kalkuluar gjithashtu, pra dhe ondin, janë 14 mandate, gjithsej në Elbasan, apo jo? 6-4. Dhe në 2009 ka patur 6 mandate Partia Socialiste, 4 Partia Demokratike, 2 LSI-ja, 1 PDU-ja dhe 1 Partia Republikane. Nëse këto vota të marra nga partit do transpletoheshin në realitetin e sotëm, pra sikur këto zgjedhjet, këto votat ishin marrë sot, do të kishim Partinë Socialiste me 8 mandate, Partinë Demokratike me 4 mandate, LSI-ja me 1, LSI-ja me 1, PDU-ja me 1 dhe humbte Partia Republikane mandatin. Qa ndodh praktikisht? Kalimin, se jemi në votat e 2013-ës. Dhe llogaritja është bërë me koalicione, kurse ne po e bëjmë me parti. Çfarë ndodh? Meqense sistemi, si thuash, kalon tani dehond për gjitha partit, pra sikur të ishin koalicione, domethënë Partia Republikane me 6266 që e merrte mandatin brenda koalicionit, nuk e merr më dhe gjithë kontributi që janë ajo ikën kot, domethënë. Kështu që kjo i kalon PS-s. E dyta, LSI-ja ka qenë në limit. Ka qenë me 9242 vota. Brenda koalicionit e merrte, tani se merr më dhe kjo i kalon prapë PS-s. Pra, sepse sistemi duke qenë me dehond, favorizon partinë e parë. Pra, po të ishin votat e 2013-ës, do defavorizohej LSI-ja dhe PR-ja. Kështu që
Në qoftë se këto vota tani do i shkojnë koalicioneve, për shembull votat e PS-s do i shkojnë koalicionit të PD-s, domethënë do ishte situatë tjetër dhe PD-ja do e kishte sigurt pestin. Në fakt PS-ja është brenda PD-s. Po është brenda pra. Pra, domethënë ka një shans apo jo? Praktikisht nuk vjet në diskutim mandati i pest i PD-s. Se ka qenë 4+1, 4 PD-ja plus 1 Partia Republikane. Duke qenë se PS-ja do futej brenda, nuk vije më në diskutim mandati i pest i PS-s. Atëherë këtu lufta do jetë midis PS-s dhe LSI-s. Kështu që do ngele tek i shtati, do ngele midis 6-s dhe 7-s PS-ja dhe LSI-ja midis 1-shit dhe 2-shit. Domethënë ky do ishte konkurimi që do kishin, domethënë, në qoftë se do ruheshin votat e 2013. Unë mendoj që situata në çdo rast i afrohet 2009-s për gjitha partitë. Pse? Pse i afrohet 2009-s për gjitha partitë politike? Sepse edhe një herë tjetër thash, frymën e përbën natyrisht ka shumë konsumi politik, opozita etj. Po ndjenja se nga shkon fitoria, pra nëse ka një koalicion para prag, ajo përcakton domethënë një farë ndjenje fitore dhe ajo kthehet në frymë. Pra, në qoftë se për shembull do ishin shpallur koalicionet para prag edhe tani, për shembull të themi PD plus LSI do dalin bashkë, do kishte një frymë tjetër për t'i mbushur këto. Nëse këta nuk e kanë të qartë se cila konkuron vete. Kurse në 2013 PS-ja me LSI-n kanë qenë bashkë dhe dije që ky grupim do fitojë dhe si thua ka një rritje të numrit të njerëzve, sidomos njerëzve të lëkundurit shkojnë gjithmonë me fituesin, ose më saktë pjesa më e madhe shkon me fituesin. Atëherë kjo lloj fryme ndihmon gjithmonë fituesin që të lëkundurit të lëvizin drejt asaj. Prandaj them që kjo është më tepër në 2009 kemi një konkurrim të 3 partive, të cilët nuk janë shprehur qartas me cilin do bëjnë koalicione. Vetëm diçka, pavarësisht se konkurrojnë bashkë, si thuash, PR-ja shkrirë brenda PD-s, gjithë shifra konsiderohet se nuk mund të ketë ndikim? Po pra thash, në 2013 ne kemi marrë të ndara, sepse kanë qenë të ndara dhe ajo e merrte brenda koalicionit. Kurse, po t'ja japim 6300 në PD-s, domethënë po sigurisht gjysmën ajo garanton të 500. Praktikisht ato votat do të marrin. Prandaj se ato jo, është shkrirë dhe ajo parti është unike, nuk është se është parti kështu. Dhe votat do shkojnë pas liderit edhe pas koalicionit që është bërë me tani, të themi edhe një vërtet tjetër, domethënë të themi një vërtet, kalimi nga një koalicion i përbër në një koalicion të maskuar, pra me një bluze, nuk reflekton të njëjtën gjë, sepse jo, po flasim për gjysmën, nuk po flasim për tërën, se automatikisht nuk shkon. Ajo do shikoj, po nuk përjashtohet. Ne dim shumë mirë nga përbërja që kanë partitë e vogla dhe me mënyrën se si janë të ndërtuara, është e pamundur të thuash që 6266 votat nuk shkojnë fare tek PD-ja. Kur lideri i partisë është brenda PD-s. Këtë analizë ne do e bëjmë 2017, do marrim votat për shembull e PD-s me një koalicion të fshetë, të themi, se nuk janë të dukshëm, dhe koalicionin e përbërë të 2013 për të parë sa pjesë e këtyre votave ka shkuar tek PD-ja, për të kuptuar domethënë si ka funksionuar koalicioni tani që është me një ngjyrë. Sepse ka raste që pjesë të partive që janë në koalicion shkojnë votojnë për atë koalicion, por nuk votojnë për partinë kryesore. Përse kanë diferencat e mëdha. Pikërisht do thoya që ky lloj sistemi i aplikuar me koalicione i nxit më shumë edhe partitë e vogla, se sa kur partitë e vogla, të cilat janë në mundësinë për të marrë rezultat, për të marrë një mandat, e kanë më të lehtë për ta marrë këtë mandat kur janë brenda koalicionit se sa kur janë jashtë koalicionit. Dhe referuar asaj çfarë thatë ju gati në të fillim të emisionit, ka një stimul më të fortë, edhe një interes edhe nga militantët themi e këtyre partive të vogla, kur partia e tyre e vogla, të themi konkuron si pjesëtare e koalicionit, sepse nga një anë thotë që votën u po e çoj te ky koalicioni tek i cili unë dua që të fitojë zgjedhjet, por nga ana tjetër intereson që t'i japi partisë së vet të vogël sesa partisë madhe, sepse aty identifikohet më mirë kontributi i tij elektoral. Për shembull, po ta shikojmë këtu që tha këtë që tha Celi Bashi. Për shembull, shikoj votat që duhen për të marrë një mandat është 9358. Po t'jesh në vete. PR-ja rrallë tjetër ka marrë me 6200, pra sistemi ka qenë i tillë, po t'jesh brenda, duhen afërsisht gjysma e votave se sa t'jesh jashtë. Pra, kjo është e bërë qëllimisht. Po pra, është bërë qëllimisht për të
futin e partive në koalicion, të cilët kanë mundësi të marrin mandate. Sepse dehondi është një metodë që i ndan mandatet në mënyrë të tillë që favorizon të parin, dytin dhe pak të tretin. Kurse Senlageri i ndan është gati proporcional, i ndan në mënyrë të barabartë, nuk favorizon asnjëri. Atëherë kur u bë sistemi u mendua kjo. Le të bëjmë konkurimin me koalicione, pra le të fitojë koalicioni më i madh, kurse brenda le të fitojë edhe ca parti që janë brenda koalicionit. Por ky nuk është rasti spanjoll, sepse kur bëhet një sistem elektoral, pyetja ka 15 kritere, të cilët janë kontradiktore me njëra tjetrën në përgjithësi. Po pyetja e parë që bëhet, që duhet përgjigjur është kjo. Do bëhet një sistem elektoral që prodhon një sistem politik me 2 parti, me 3-4 parti, apo me shumë parti. Se cila ka të mira dhe të kjetë e beta. Me 2 parti, do më thënë, në përgjithësi janë demokracitë e zhvilluara shumë, se njëra parti merr pushtetin, tjetra është në opozit. Kanë institucionet. Kanë institucionet forta, e dyta kanë demokracitë të brendshme relativisht të mirë, se ti nuk ke ku të shkosh, në 2 parti do shkosh, o te njëra o te tjetra. Me 3-4 parti është një leksion koalicioni, do më thënë i mirë, që garanton një qeverisje të qëndrueshme, por jo me shumë parti. Kurse me 18 parti, të bësh një qeveri me 7-8 parti, ku një parti mund të jetë dhe me 1 ose me 2 mandate, do në është një ushtrim shumë i vështirë, me fjalë, kjo bëhet kur demokracitë janë në fillim. Më mirë është të futen në parlament se sa të rrinë në rrugë partit, qoftë dhe me 1 ose 2 mandate. Kjo shkon deri në diskutimin kushtetues, kjo do mandaton dhe presidenti për kryeminist, dhe duke qenë se koalicioni ishte pjesë e legjislacionit, ato është e fituesi i parë konsiderohet kur koalicioni ishte bërë para zgjedhjeve. Shumica e vendeve e kanë që partit ose koalicionet, pra e para, nëse një koalicion në Kosovë tani. Mirë, në Kosovë kur e dha gjykata kushtetuese edhe pak ndryshe me fjalë, por praktikisht në vendet normale është që nëse një parti ka nëse një parti ose një koalicion ka punën e Maqedonisë. Ideja është që kjo ishte një formulë e bërë për 3-4 parti, në mos gaboj apo jo. Si ja dha përgjigjen kësaj pyetje ju kur vendosët këtë formulë? Ne vinim nga një sistem, po njerëzit e harrojnë, domethënë, vinim nga një sistem ku në parlament kishte aq parti sa kishte numër komisionerësh në qendrat e votimit. Ka pasur njërë 13, kishte 13 parti, kishte njërë 9, kishte 9 parti, kishte njërë 7, kishte 7 parti. 13. Dhe atëherë u krijuan parti me 1 me 2 mandate, të cilët domethënë kërkonin dhe të kishin një antar në qeveri. Atëherë domethënë në atë kohë u lodh shumë publiku dhe kërkonin një sistem domethënë më të mbledhur. Atëherë mos shkoni me 2 parti se ishe ekstrem, u ra dakord që të ketë një parti të madhe majtas dhe një parti mesatare majtas, një parti të madhe djathtas dhe një parti mesatare djathtas, dhe ishin të detyruar të respektonin dhe minoritetin, pra të ketë dhe një parti që ka një koncentrim votash në një zonë të caktuar. Atëherë publiku tani u lodhen liderët që duan ta ndryshojnë. Liderët lë të lodhen, domethënë se kjo do varet shumë nga publiku, domethënë unë dhe grupe politike të formuara në mes të mandatit, ëh? Ka qenë Demokristane që bën 10 deputeta atëherë. Mira, ajo është çështje pasaj e rregullohet në parlamentin që është zgjidhur keq. Ka një gjë që mendoj që për mendimin tim duhet ta sillim në vëmendje. Në të gjitha vendet në cilat ndodhi ndryshimi përmbysjes nga regjimi komunist në vendet në demokraci pluraliste, janë aplikuar sistemet proporcionale. Sepse ka qenë ideja që kishte përfaqësim, nuk fliste njëri për qeveri stabile. Po kështu ka qenë dhe ne. Jo, ne kemi pas sistem majoritar. Jo, 92 është proporcional i pastër rezultati. 92. Ishte sistemi që kishim në 2001-shin. 92-shin ishte majoritar? Majoritar në pamje, po në rezultat është proporcional. Jo, kemi votuar për kandidatat. Ishte njësoj si sistemi 2001-shin. Ishte 90-6, madje ishte famshme edhe një herë. Edhe zbëri do 2/3. 92-shi kemi votuar për kandidat. 92-shi është quhet proporcional i personalizuar. Pra ti voton për atë, po mandatet shpërndahen partive në varësi të votave që merr një parti. Si është sistemi gjerman. Si 2001-shi, si sistemi 2001-shi, po ishte pa tavan. Ja, ishte pa tavan, pra. Pa tavan e bënte proporcional të pasur. Ky me tavan quhet i korrigjuar. Se këto detajet ju e dini që i humbin teleshikuesit, ë? Po jo se vonë është, edhe po si morën këto i marrin nesër mëngjes. Do t'i marrin të dielën pa diskutim, do t'i ndihmojmë të dielën që t'i kuptojnë të gjitha. Kalojmë te Shkodra, i hedhim një sy të Shkodrës përpara se ta mbyllim. Kishte edhe disa qarqe tjera, po ta përfundojmë këtu se jemi në përfundim të minutazhit, e kemi të kaluar orën 23 që është ora e përfundimit. Shkodra 2013. Okej. Kjo është për llogaritje. Atëherë në 2013 ka patur 4 partia socialiste, 5 partia demokratike, 1 LSI-a dhe 1 partia
Kristian Demokratë Shqiptare, po. Nardi. Jo, si ishte Nardi, ishte Mark Frok. Ai që për shkak të dekriminalizimit u largua. Ky ishte, praktikisht kjo parti ishte në koalicion me PS-n. Kjo parti ishte në koalicion me PS-n dhe duke qenë se sistemi me sendagere favorizonte, pra me 6.700 vota e ka marrë mandatin. Në momenti që ne bëjmë llogarit me parti, kjo nuk e merr vetëm për shkak të llogaritjes, nuk e merr mandatin, pra përfundon në zero dhe ky mandat i shkon PD-s, domethënë e cila ka qenë shumë afër këtij mandati. Domethënë si thua, baza e PS-s praktikisht është rreth 4 mandate, më fjalë. Baza e PD-s është rreth 6 mandate, shtohet çështja e mandatit të LSI-s, domethënë, e cila po të shikojmë dhe votat e 2013-s është pothuajse e sigurt me 12.772 vota. Pra, LSI-ja ka marrë më tepër vota se siç i duhet. I duhet një mandat. Një mandat qoftë brenda koalicionit, se brenda koalicionit mund ta kishte marrë dhe me rreth 8.000 vota. Pra ka, madje nëse LSI-ja do punonte më fort, mund të afrohej edhe te mandati i dytë. Domethënë edhe është bërë një llogaritje aty sa vota do i duheshin LSI-s për të marrë dhe mandatin. Po, duhet ta kemi, ta shohim nëse kemi gati ose nëse kemi gati një faqe më poshtë. Një faqen tjetër të këtij grafiku, pra sa vota do t'i duheshin LSI-s për të marrë edhe mandatin e dytë. Sigurisht është një kalkulim i përafërt sepse e gjitha e përsërisim edhe një herë. Spekulim në kuptimin anglez të fjalës, domethënë. Po, sigurisht. Jemi duke analizuar votën e 2013. PD-ja ka qenë afër ashtu. LSI ka qenë afër mandatit të dytë, sa vota i duhen për të marrë mandatin? Për t'ia marrë PD-s mandatin e 6. Duhen 1.871 vota. Që nuk është e lehtë, domethënë është shumë që t'ia marrë PD-s mandatin e dytë. Si e shikoni Shkodrën? E shikoni pak a shumë... Shkodra dha ndryshimin të realitet të konsoliduar, apo? Jo, historikisht, kur ka ardhur momenti që PD-ja kërkonte, si thua, fitoren e tretë, mandatin e tretë, Shkodra kishte një lloj rënje, nuk ishte një bastion fiks i Partisë Demokratike. Ndërsa kur diskutohet për mandatin e dytë të një partie të majtë, Shkodra është shumë e konsoliduar afër të djathës, afër Partisë Demokratike. Qoftë edhe 96-ën ka ndodhur kjo, kur Bashkia Shkodër votoi për një më ekstreme të djathtë, po ta quajmë sot me këtë shprehje, sa atëherë nuk ishin akoma këto koncepte, qoftë edhe në 2013-ën. Mos harrojmë që në 2013-ën Shkodër vinte pas një 2013 vinte pas një sër fitore të djathës rresht. Dhe kishte një lloj lodhje, po diskutojmë elektorati dhe prandaj edhe ndodhen këto që ndodhen dhe doli jo barazim duket. Doli po ta marrim edhe këtë PKD-n ishte një përpara e majta. Koalicioni i majt bashkë me LSI-n e gjithë ishte një mandat përpara. Ndërsa tani po them diskutohet jo më me 1, mund diskutohet me 2. Nuk e di pa hyrë shumë në shifra. Sepse diskutojmë Shkodër apo Gjirokastër me fjala apo Vlorë është pra mund të kenë rënje vetëm kur është, si thua, është zgjatur pushteti dhe ka lodhjet e elektoratit. Shkodra ka 3 rezultate. Është 2009 që është 7-4 për PD-n, është rezultati më i thellë. Është rezultati 2013-s që është minimumi PD-s është 6-5 dhe është 2015-a zgjedhjet lokale që sigurisht nuk krahasohen, po është një rikthim i Shkodrës drejt 2009-s dhe Shkodra nga gjithë rezultatet në gjithë Shqipërinë është një nga zonat që është rikthyer tek 2009, por është afruar 7-4. Çfarë do thotë? Nuk është bërë sa 2009 7-4, po 6-ën e ka siguruar dhe domethënë lëviz 6+. Pra Shkodra lëviz të 6+, po. Pra PD-ja lëviz për mandatin e 7, LSI-ja pothuajse ka të konsoliduar të pari dhe luhet loja midis mandatit të 7 të PD-s. Pyetja e fundit që kam për ju është një opinion tashmë në këtë pamje globale, pasi kemi 3 forca politike të cilat kërkojnë të tretë të jenë forcat para. LSI-ja, Partia Socialiste, Partia Demokratike kërkojnë të gjithë 71 deputet. Sa realiste është kjo kërkesë për të treja këto forca? Në vështrim përgjithshëm, ta fillojmë nga Doni. Malaj? Besoj që rezultatet midis 2 partive të mëdha do të kenë diferencën e tyre dhe nuk shoh në një probabilitet që LSI-ja të arrijë vetëm të jetë forca e parë politike dhe pastaj 71 është padyshim që nuk arrihet. Ajo që do doja të theksoja është që është një ballafaqim jo i lehtë, ka një përplasje brenda ish koalicionit dhe ka një parti demokratike që kërkon të rifitojë një përfaqësim politik më të lartë në raport me
2013. Nuk kam dëgjuar që lideri i Partisë Demokratike thotë do marrë një vetëm 71, po thotë do të jetë partia e parë, forca e parë. Nga ana tjetër, ambicia e Partisë Socialiste është më konkrete, kërkon një mandat me 71, dhe njëkohësisht është një bast publik më shumë se politik që bën LSI-a ku thotë që çfarëdo që do ndodhë do të jemi forca e parë politike në Shqipëri. Sigurisht që të gjitha janë në funksion të maksimizimit të mbështetjes nga votuesit e tyre për të krijuar siguri maksimale. Ajo që besoj do jetë më e lehtë, unë them që pas zgjedhjeve do jetë më e lehtë për të krijuar një koalicion i cili të marrë përsipër pasaj dhe implementimin e plot të marrëveshjes që është arritur, dhe ndoshta pas zgjedhjeve marrëveshja do bëhet më e dukshme për çfarë është rënë dakord dhe sidomos për ato që janë prioritare. Pra besoni një koalicion të madh, është ideja? Unë nuk i përjashtoj koalicionet. Koalicion të madh me dispozitë PD-s është ideja. Edhe atë nuk e përjashtoj. Nuk e përjashtoni. Po, Gjata? Mandatin e dytë duhet bërë edhe një krahasim, po domethënë pak trash. Çdo parti ose forcë politike apo koalicion ose forcë politike, të themi më mirë, që ka kërkuar mandatin e dytë qeverisës si ka dalë më shumë, edhe kur ka fituar, apo më pak se sa në mandatin e parë. Po ta diskutojmë. Pavarësisht se 2005-2009 ka sisteme të ndryshme dhe Partia Demokratike mori 55, nuk e kam harruar tani, në mandaten majoritar në 2005 dhe 70 në 2009. Edhe për shkak të një kalkulimi, për shkak të një më tepër moment teknik edhe një zbutje tensioni, më mirë një koalicion me LSI-n se sa shkonte një tension pafund pastaj për atë 71. Por ta shohim tamam, qoftë, domethënë duke filluar nga 97 e këtej, qoftë PS-ja në 2001, qoftë PD-ja në 2009. Shohim tani PS-ja. Kanë marrë më shumë mandatin e dytë apo më pak. Prandaj mua më duket tepër vështirë ajo që kërkon zoti Rama që do marrë kërkon 71 mandate. Madje duhet pa edhe kjo si e ka deklaruar, do t'i marrë 71 mandate apo i kërkoj mi jep një 71 mandate, se janë dy gjëra të ndryshme. Shpeshherë ajo që mendoj unë që asnjëri e para njëra asnjëri nuk do marrë 71 mandate, dhe në këtë kuptim asnjëri nuk do dalë forcë e parë. Se tash forcë e parë numerikisht mund të dalë, dakord, mund të dalë, qoftë edhe me një kategori votash, por po s'pate 71 mandate, fakti që i detyruar të bësh një koalicion, atëherë bie ajo vlera, ajo fuqia e forcës parë. Dhe kështu që do kemi 3 forca politike. Sa afër njëra tjetër do të shkojnë, mendoj që PS-PD do jenë shumë afër njëra tjetrës, se normal që e treta mund do vi patjetër, që do vi LSI-a. Po që të dalë forca parë vështirë duket. Edhe nga rezultatet që pam edhe nga... Në qartë, Islami mendoni që LSI-a mund të jetë akoma kingmaker, apo qëllimi i dy partive të mëdha për të eliminuar LSI-n do përmbushte të rrallë? Shiko, kur bën analizat elektorale dhe përcaktohen para zgjedhjeve çfarë do bëjnë partitë politike, ka 3 parametra. 1 është objektivi, 2 është projeksioni, 3 është sondazhi. Objektivi është normal që të jetë motivues, dhe të gjithë partitë caktojnë objektiva motivues, publik dhe të brendshëm. Ka dhe një që e di kryetari vetë se cili është objektivi që është më realist, domethënë. Por objektivi publik është gjithmonë motivues, domethënë, për të maksimalizuar, pra është një taktikë elektorale përcaktimi një objektivi i cili natyrisht duhet të jetë sa më afër realitetit. Kështu që unë mendoj që nuk do them shumë gjëra për deklaratat e 3 kryetarëve të partive, se edhe nuk më lejohet të them më shumë se sa kaq tani në këtë moment dhe s'dua të them më shumë se kaq. Janë taktika elektorale. Projekcionet, qofse duam të nxirrin, dhe unë besoj se cila parti i ka projekcionet, mjafton të analizosh zgjedhjet, 3 zgjedhjet e fundit, ose 4 zgjedhjet e fundit, 2009, 2011, 2015, dhe më thënë, në qofse do analizohen zgjedhjet e fundit, çfarë ka nxjerrë gjitha zgjedhjet. Nuk ka qelluar asnjëherë që PS e ndar nga LSI të fitoj majorancën. Asnjëherë, domethënë, nuk ka ndodhur që ta fitojë majorancën. Ky është një konkluzion që ka arritur, domethënë, dhe aq më tepër nëse je në një gjysmë domethënë nëse ke bërë një mandat dhe tenton të marrësh një tjetër. Pra, nuk ka qelluar as në 2005 që kanë qenë të ndarë, nuk e ka marrë dhe ka qenë arsye pikërisht ndarja ka qenë arsye e humbjes, as në 2009 që kanë qenë prapë të ndarë, ka qenë një nga arsyet e humbjes ka qenë ndarja. Kurse 2013 bashkimi, domethënë, shpjegon arsyen që bashkimi ka çuar në një rezultat realisht
të thellë, por që varet dhe sigurisht nga mandati i dytë i Partisë Demokratike në pushtet. Kështu që pra 71 është diçka utopike? Domethënë, nëse do bënim një analizë dhe do bënim disa supozime nisur nga historia, domethënë, konkluzioni do ishte, jo i imi, do ishte i atyre që do bënin analizë, dhe jam i sigurt që analizat që kanë bërë të tre njerëzit që merren, tre partitë kryesore që ose kanë me të vërtet analistë strategjistë që quhen të fushatave elektorale, asnjëra nga partitë nuk e merr dot 71-shin, pa qofse bëjnë objektivën, është normal që ta caktojnë motivues dhe sidomos publik për zgjedhësit e tyre, por asnjë nga partitë nuk do merrte. Bile, në qoftë se do bëj edhe një analizë akoma më e thellë ku do merret parasysh dhe konsumi që vjen nga qeverisja e kështu me radhë. Për shembull, në 2009 që PS-ja ishte drejt pushtetit dhe 2013 që erdhin pushtet në sajt LSI-s, domethënë ka marrë 64 mandate. Domethënë 64 mund të ishte një taban, nuk ka arsye domethënë tjetër që të shkohet përtej këtij mandati 64. Do ishte shumë e vështirë të kalojë mandati i 64-s, nëse do bëjë një analizë realiste. Domethënë të dhënave, pra e ndar 2009 ka marrë 64 dhe e bashkuar ka marrë po 64 dhe shumicën e ka marrë bashkë me LSI-n, aq më tepër që tani beteja midis dy copzave të cilat ku nuk bashkohen, nuk e lënë të parën të fitojë 71. Është akoma më ashpër se sa 2009 në këtë radhë. Kështu që unë shikoj, domethënë, duke bërë këtë analizë, po të bëj analizën, domethënë, për një kompani të huaj për të tre këto parti, të cilët besoj e kanë bërë, asnjë nuk i merr dot 71-shin. PS-ja është e larguar nga rezultatet që është më i miri i 2009-s e ndar nga LSI-ja. LSI-ja duket që do ketë një rezultat midis domethënë më të mirë se sa 2013, kështu që domethënë çështja ngelet se si do realizohen koalicionet mbas zgjedhjeve. Okej. Cili Bashi? Është e vërtet dhe ndaj të njëjtën pikpame që në konkluzionin se çfarë rezultati do ketë një parti politike, duhet të marrim në konsiderat tre element: objektivin e partisë, projeksionin dhe sondazhin. Nëse analizojmë të tre këto komponent, pa diskutim që konkluzioni është që Partia Socialiste do të jetë forcë e parë. Diskutimi është do t'i marrë apo nuk do t'i marrë 71 mandate. Mund të them, të paktën për bindjen time, që në fakt nëse ka një rast, qoftë edhe për shkak të sistemit, që Partia Socialiste mund të marrë mbi 70 mandate, është kjo lloj gare që po zhvillohet tani. Realisht, mbi 70 mandate mund të marrë Partia Demokratike? Po, nuk do ketë rast tjetër. Sistemi ka qenë 2009 dhe si ka marrë, por faktikisht për nëse ky është nuk ja vlet të bëjmë debat për këtë gjë. Sepse jo, nëse të bëjmë një analizë të shifrave, dhe unë e kam bërë këtë, në fakt, janë disa zona zgjedhore të cilat një mandat do ta bëjë diferencën, o për mirë ose për keq, për Partinë Socialiste, por gjykuar edhe nga fushata që është bërë dhe objektivi që është vënë, ndikimi dhe impakti mund të jetë pozitiv për Partinë Socialiste, sepse sistemi i konkurimit pa koalicione e favorizon partinë e parë. Në qartë, pra lësi... Shifrat gjithmonë duke nis nga 13-a, që i pam 13-ën. Pra, ato marrin në konsiderat. Koeficienti i lodhjes së elektoratit nga pushteti ndikon. Ne morëm në analizë objektivin, projeksionin dhe sondazhin. Sepse asnjëherë mandatin e dytë nuk ka marrë më shumë se sa të parin, veç më pak. Mund këtë marrë prapë, ripërsërit pushtetin e ka marrë mandatin e dytë, po si nuk vota, si mandat e ka marrë më pak. Tre elementve, jo, ne thamë që edhe me 27%, dhe tha Zoti Islami, me 27% të votave... Flasim 71-shin, në qoftë se ka marrë 64 mandate, me djetat mund të shkojnë në 71 tani duke llogarisur tërë koeficientët? Po pra, pikërisht sepse morëm në konsiderat objektivin, morëm konsiderat projeksionin, morëm konsiderat sondazhin, morëm konsiderat edhe mënyrën se si po bëhet gara sot. Partitë nuk janë në koalicion dhe mungesa e koalicionit e favorizon partinë e parë, ata që do dalit parën. Nëse duke konsideruar tre elementet e parë, ne i japim Partisë Socialiste pozicionin e parë, ose
Unë po atë që po them unë që ka koeficient pa llogaritur, se ne kemi pamundur sonte ti shohim këtu. Edhe një tjetër i kthemi kësaj pyetje, domethënë jo për ta kontradiktuar. Jo, por Cili Bashin. Domethënë ideja është kjo. Rezultati PS-ja ka dy rezultate. Beças në 2009 ka dalë Beças dhe në konkurim me LSI-n ka dalë dhe Bash në 2013. Po njësoj. Dhe në të dy rastet, edhe kur ka qenë Beças dhe kur ka qenë se ka qenë drejt pushtetit, ka qenë mandati i parë i PD-s dhe mandati i dytë i PD-s, nuk ka marrë më shumë se 64 mandate. Pra, tregon që ky është një taban që nuk ka të bëjë me sistemin, se në 2009 ka qenë mbete, po të ishte për ta marrë, kishte marrë që në 2009. Por ishte ka të bëjë me forcën e partisë. Do më thënë, elektorati i saj është aq më tepër që tani vjen në një mandat, do më thënë, po të vim pas e të bëjmë llogaritën e konsumit, do më thënë, është e ngjashme, do më thënë, pas një mandati konsumit. Që të ketë vota dhe mandate shtesë, qa po sjell diçka plus diskutojmë që të shtoj 7 mandate. Prandaj po them. Kështu që është shumë vështirë që të shtohen 7 mandate në krahasim me 2009-2013, aq më tepër, tani unë mbështoj një fjali që ndoshta kjo është analiza ime personale, është e vetmja qeverisje në 27 vjet, pra që është, po e themi në thonjza, antipartit. Çfarë do të thënë? Pra qeverisit e para Nano, qeverisja e parë Berisha, qeverisja e parë dhe dytë Nano, qeverisja e tretë dhe e dytë dhe e tretë Berisha, të gjitha janë qeverisje që me defektet e tyre, po që janë bazuar në parti. Për shumë, po të kemi parasysh, kush janë ministrat e qeverisë parë Berisha, kush janë ministrat e qeverisë parë dhe dytë, janë gjithë njerëz parti. Kurse Rama ka ndërtuar një qeverisje bazuar edhe në figurat politike, por edhe figurat përtej politike shumë poshtë, kryesisht tek rilindja dhe socialistët janë të mërzitur, do më thënë, ka një ndarje midis rilindjes dhe socialistëve. Që ka efektet e veta elektorale, do më thënë, natyrisht, sepse është hera parë që brenda një partie ka rilindje, ka dhe parti socialiste, e cila sigurisht që ndikon dhe tani nuk është më sekret. Kemi edhe Partia Demokratike diçka tillë, kemi një Republikë të Re dhe PD, po përflitet ideja që kanë filluar një ngjashmëri. Koment analizësh po. Ne po flasim për qeverisje, po flasim për qeverisje. PD-ja e ka aty në listë. PD-ja po flasim për qeverisje, po flasim për ministrat, po flasim për drejtuesit kryesorë të administratës, po flasim për njerëzit në administratë kështu me radhë, ka një ndarje të qartë, domethënë, edhe kjo nuk është një sekret, se ne shikojmë çdo ditë që konkurimi është konkurim Rama, Basha, Meta. Kjo nuk ka diskutim, nuk e diskutuam këtë komponent. Mirë, po, duke që në listë pritje unë mund të raskastriot. Ideja ime është kjo, që është krijuar një perceptim i përgjithshëm dhe kjo është dënuar e tjera që mandatet ka rotacion janë 8 vjet. Dhe kjo si një mënyrë se në tjetër jep një lloj sigurie PS-s që të krijuar atë perceptimin që unë jam partia e parë, nëse 71 është një problem tjetër. E dyta, lufta e vështirë, po shikojmë dy lidhjet politik, fokusohet kush u thot antarëve të partisë tjetër që duhet vini te partia ime. Pra, Rama synon të minimizoj fluksin e socialistëve që mund këtë pasur pa kënaqësi dhe shkojnë drejt LSI-s, dhe LSI-ja kërkon të thotë që Rama nuk është PS, po është rilindje dhe ata që janë pa kënaqur. Pra, do të ketë një luftë në rishpërndarjen e votave midis këtyre dy partive kryesore, sepse nga analizat që unë kam bërë jo me fokus të veçanë, Partia Demokratike në 2013, si thush, ka mbritur pikën më të dobët dhe kërkom partitë të shkoj më lartë. Dhe me rezultatin del partije parë, apo jo partije parë, por ne kemi pasur debatate në PS, mjafton që zoti Basha të ketë një rezultat më të mirë se 2013, ai mjafton që të kaloj testin si kryetar. Dhe partitë e do të kjo nënkupton që do ketë edhe atje një angazhim që të kalohet ajo që është arritur. Do të shtoj diçka unë kjo nëse. Jo, edhe prandaj dhe që statistikisht është e vështirë të. Zoti Malaj foli për mandatet 8 vjeçare qeverisje. Mirë, po ky sistem elektoral është një sistem që prodhon qeverisje me koalicion. Pra, mandatet mund të jenë të qeverisje nëse do ruaj koalicioni PS-LSI. Për nëse do ruaj koalicioni, do konkuronin bashkë, mund të kishte shanse për të përsëritur mandatin. Asim pa nuk e përjashton koalicionin, kështu që partia që synon të marrë maksimum të thotë unë jam e hapur për koalicione. Po flasim me LSI-n, një minutë. Me parti tjera, po. Unë po flas për gjë tjetër. Domethënë, rezultati në zgjedhje mund të justifikonte mandatin 8 vjeçar, nëse këto do ruante një njëjtin koalicion para zgjedhor që kishin në 2009-ën. Në 2013. Pra mund përsërite psikologjikisht një mandat 8 vjeçar në qoftë se këta, sepse mua kjo më habik dhe më duket paradoksale.
kanë bërë një sistem i cili qeveriset me koalicion, madje Meta e ka konsoliduar pozicionin e kingmakerit, dhe tani thot, jo tepsia, jo të monit, hikim të monit, do në i bje të heqim, jo, një minut, këtu bëhet fjalë për të eliminuar, i thonë votuesve të eliminojmë kingmakerit. Dhe gjithmonë partit tona, që se cilit peshohet njerë vetë, pasaj të vitë bashkojt e koalicioni. Dhe ky sistem tani, pas kaj ko eksperiencë pozitive e negative, brëndat majzë dhe brëndat djathës këtë lecon partin e pashit. Nuk jam kundër peshimit, por ky sistem, si do që ti peshosh tek e tek në koalicione tjere me ta, kjo do prodhoj një kingmaker, e ka prodhuar në 2009, nishit tek e tek e prodhoj. Kingmaker ku s'kish pas asnjëherë në historinë tonë, përveç marrëveshjeve të veçanta, në moment veçanta, midis dy partive të mëdha. Tani u krijua ideja. Kingmaker është kur të dy të mëdhat nuk kanë çat bëjnë, rrin administrisht njëra tjetër dhe del një i tretë thotë unë e zi se kush do bëhet. Dhe përjashtuar mundësia që merren vesh dy të mëdhat. Tani jemi në një ambient politik ndryshe që është hapur rruga që të merren vesh bashkë. Dhe nuk është e njëjta rëndësi si kingmaker. Nuk është e njëjta, apo jo? Sa atëherë ne ignoroni mundësi që partitë mëdha mund të bashkëpunonin. Sistemi elektoral është dezinjuar që të ketë 3-4 parti. Pra të ketë kingmaker është dezinjuar vetë sistemi. Pamazisht të thonë është bërë me hile për të eliminuar. Nuk është bërë, sepse ky sistem proporcional, qoftë dhe pak... Mundësi partive të vogla të jenë prezente. Pra një parti si që Meta me 5% bëhet kingmaker. Pra, vetë sistemi elektoral është bërë që të ketë kingmaker. Kingmaker është politik, nuk është elektoral. Dhe politik, po më falë që ndërry. Kingmaker është kur nuk ka një mundësi tjetër dhe vetëm me këtë parti mund të bëjnë se cila nga partit e tjera. Në këtë rast nuk e kemi. Ju e përjashtonin probabilitetin që mund të ketë një marrëveshje. Mirë pra. Ju e përjashtonin apo jo? Se në qofë se përjashton, ja ke hequr ati statusin e kingmaker. Prit pra, do më thënë, jashtë në Gjermani për shembull që ka edhe me kingmaker dhe koalicioni madhë. Kur bëhet koalicioni madhë? Kur ti ke partit ekstremit dhe ti ke thënë për me partit ekstremit nuk bëj koalicion. Për shembull, është një parti fashiste ose një parti tjetër komuniste. Dhe ti thua që, për shembull, ti e Partia Socialdemokrate, unë thot me... Rrezikohesh ti e bën francezë, dhe rrezikohesh nga Le Pen bën dy partit e mëdha, raund ta, raund të dytë, e lanë atë me një bashki, nga 61 në raund e parë. Shko, është për arsye tjera, se ke të bësh me Parti Nacionaliste, ekstremiste. Është momenti politik që llogarit. Gjermani, jo, po flas në Francë që ndodhe. Për ekstremat ekstremi tani ka dalë dhe ka 5% të votave. Edhe njërë tjetër. Është bërë në vizionin që ne funksionojmë më mirë për përgjegjësitë që kemi ne, se dhe Shqipëria thotë në 2022 duhet vete në BE, po nuk shkon thjesht me kingmaker. Kjo është temë shumë interesante, vlen ndoshta edhe për një emision në vete. Po, baroni këtë dhe kam përfunduar minuta. E djatha në Gjermani për të kuptuar edhe këtu dhe ne. E djatha në Gjermani gjithmonë ka bërë koalicion me Partinë Liberale, pra i Demokratische Partei, me Partinë Liberale. Në momentin që ajo është rrëzuar poshtë saj, ajo nuk ka më një parti të djathtë, ose ka një parti ekstremiste që nuk bën. Po e njëjta gjë e majta mund bënte me Partinë Die Linke, me Partinë Komuniste të ish DDR. Bëri disa herë me Fischerin, me partinë e gjelbër të Joshka Fischerit. Po të ketë një të majtë që është Grinët, pra që janë Partia Ekologjiste, ajo e bën me atë. Sepse është më e shëndetshme që ti të kesh një opozit në parlament. Shkuptim ka të mlidhen dy parti që kanë 125 mandate dhe të lenë domon dy parti. Ka një kuptim që të mos vetë pengohet Shqipëria tërkohën që si që vetë penguar deri tani. Kemi pas koalicion për të mbijetuar, po jo për të bërë atë që duhet. Ky është kuptimi. Nuk ka penguar koalicioni atë. Të vendosi ju ndërruar teleshikues në datën 25 të dielën, mos harroni që jemi këtu në një transmetim maraton, së do hapur e merr rreth orës 9. Në fakt është një transmetim i dedikuar, kemi një studio të posaçme. Do të kemi shumë të ftuar, do ndjekim hap pas hapi procesin, duke filluar nga ora 21 deri në orët e para të mëngjesit për të ndjekur hapjen e kutive gjatë gjithë procesit të numërimit dhe për t'ju ndihmuar ju për të kuptuar se drejt cili trend po shkon rezultati. Unë ju falenderoj zoti Gjata, zoti Islami, Celibashi, Malaj, faleminderit që ishit me mua. Mos harroni të dielën të ndiqni transmetimet e 24-s për gjatë gjithë ditës. Sigurisht rreth orës 21 do jeni me mua për gjatë gjithë natës pastaj deri në mëngjes për të ndjekur projeksionin e votës për datën 25 qershor. Natën e mirë.